toi, je m'arrive bien. Të nderuar deputet, po e fillojmë këtë seancë plenare. Të nderuar deputet, të nderuar ministra të kabinetit qeveritar, po japim pra punimet e kësaj seance, rendi ditës i të cilës është përgatitur në mbledhjen e mbajtur të kryesisë së kuvendit me datën 8 dhjetor. Më lejoni që t'ju bëj thirrje edhe njëherë për t'i respektuar masat kundër pandemisë COVID-19, të cilat na i ka rekomanduar edhe Instituti i Shëndetit Publik. Prandaj, përgjatë seancës ju lutem që t'i mbani maskat edhe t'a ruani distancën me njëri tjetrin. Po kalojmë në pikën e deklarimeve jashtë rendit të ditës. Në sallë të kuvendit ndodhen 69 deputet. Prej lëvizjes së vendosjes, fjalën e ka deputetja Adelina Grainca.
Faleminderit kryetar. I nderuar kryetar Konjuca, i nderuar kabinet qeveritar, të nderuar koleg deputet, të dashur qytetar. Javën që lam pas, saktësisht më datën 10 dhjetor, shënuam ditën e të drejtave të njerëzit në nderim të miratimit të deklaratës universale të drejtave të njerëzit. Përfaqësues me priardhje të ndryshme kulturore nga mbar bota, hartuan këtë deklaratë e cila u bë gur themel i zhvillimit të shoqërive drejt promovimit të vlerave universale si drejtësi, barazi dhe mirëqenie për të gjithë popujt e kombët pa dallim. Jo më pak e rëndësishme ishte dhe data 3 dhjetor në të cilën shënuam ditën ndërkombëtare të personave me aftësi të kufizuara. Përfshirja e personave me aftësi të kufizuara është një kusht thelbësor për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, zhvillimin e qëndrueshëm, paqen dhe sigurinë. Angazhimi ynë për realizimin e të drejtave të personave me aftësi të kufizuar nuk është vetëm çështje drejtësie. Është më shumë se kaq, është një investim për një të ardhme të sigurt e të përbashkët. Të gjithë jemi të vetëdijshëm që pandemia COVID-19 ka ekspozuar pabarazitë para ekzistuese, sidomos shkallën e përjashtimit të personave me aftësi të kufizuara. Edhe në rrethana normale, personat me aftësi të kufizuara kanë më pak gjasa të kenë qasje në kujdesin shëndetësor, arsim, punësim dhe të marrin pjesë në jetën institucionale. Në këtë drejtim, kërkohet një qasje e integruar për të siguruar që personat me aftësi të kufizuara të mos mbesin prapa. Vendimi i Qeverisë së Republikës së Kosovës në përcaktimin e vitit 2022 si vit të personave me aftësi të kufizuar shërben për ngritjen e ndërgjegjësimit dhe ndërmarrjen e hapave konkret në përmirësimin e mirëqenies së tyre, duke menjanuar çdo barrierë që u pamundson përfshirjen e tyre në jetën shoqërore. E rëndësishme është edhe fushata 16 ditëshe në përkraje të grave dhe vajzave. Gjithsesht në ngritjen e vedijes qytetare kundër dhunës me bazë gjinore, si dhe në promovimin e kauzës për eliminimin e dhunës ndaj grave. Janë shqetësuese të dhënat se brenda periudhës janar shtator të këtij viti janë raportuar 1819 raste të dhunës në familje, ku 1437 prej tyre janë dhunë ndaj grave. Shifër kjo që thekson seriozitetin e çështjes në fjalë. Andaj, angazhimi institucioneve përkatëse dhe organizatave të shoqërisë civile është i domosdoshëm në eliminimin e dhunës në baza gjinore. Në këtë drejtim, përfshirja e Konventës e Stambollit në kushtetutën tonë është hapi duhur, sepse zhvillimi i shëndosh i shoqërisë kosovare nuk mund të bëhet pa të drejtë të plotë dhe trajtim të drejtë të gruas. Angazhimi ynë proaktiv është i domosdoshëm edhe në shmangjen e praktikave me përmbajtje paragjykuese, seksiste dhe ofenduese ndaj gruas, siç ishte vendimi i gjykatës themelore në Gjilan në lirimin e 4 të akuzuarve për dhunës seksuale ndaj një gruaje. Uroj që këto aktgjykime të mos ndikojnë negativisht në denoncimin e rasteve të dhunës seksuale ndaj gruas. Institucionet shtetërore duhet të reflektojnë dhe sigurojnë që të drejtat e grave dhe vajzave do të trajtohen në përputhje me frymën e kushtetutës sonë. Ju faleminderit. Nga grupi PDK-s fjalën e ka deputetja Eliza Hoxha. I nderuar kryetari i kuvendit, kolegë deputet, i nderuar kabinet qeveritar, në nëntor të vitit 2019, kryeministri i tanishëm zotri Kurti kishte organizuar tryezë me krerët dhe drejtuesit e sindikatave kryesore të vendit. Kryeministri për 2 orë ju kishte mbajtur leksion mbi të drejtat dhe kërkesat e tyre legjitime, sipas tij, aso kohe nuk po gjenin zbatim. Më 11 dhjetor të 2019-ës, sërish, zotri Kurti kishte pritur drejtuesit e sindikatave të arsimit, shëndetësis, policis, në një takim të gjatë, duke thënë se ishte i vetmi që i priste ato në përjashtim nga institucionet. Të ritheksojmë faktin se shqetësimi këtyre sindikatave në atakim kishte qenë ligji i pagave dhe ligji për penzionimin e parakoshëm të policisë. Sërish në zgjedhjet e 14 shkurtit, sindikatat ishin prioritet në diskursin e kryeministrit Kurti. Jo vetë si përfaqësisht në përtakime, por edhe në formë të shkruar. Më lejonit ju përkujtoj që në faqen 11 të programit Krejt e Drejt, me të cilin vetëvendosja fitoj zgjedhjet në nivel qëndror, thuhet shprehmisht se, po citoj,
Do të fushizojmë bashkëpunimin me sindikatat, duke inkurajuar dhe ndihmuar punëtorët për organizimin sindikal në të gjitha nivellet. Vetëm 9 muaj më vonë, sa janë në pushtet, kuptuam se tërë kjo paraqitje ishte një farsë propagandistike, sepse si duket nuk ishte as qëllim e as mënyrë se si të forcohen indikatat, e as si të realizohet bashkëpunimi me to, e as si të trajtohen kërkesat e tyre. E në fakt, kërkesat e sindikatave që i dëgjojmë sot janë po të njëjtat për të cilat kryeministri i kishte përkrahur deri sa erdhi në pushtet. Por sot, zotri Kurti nuk i pret më, as për dialog, as për zotim e as për obligim. Në fakt, me sindikatat ai po sjell diçka të re e të pa precedent në demokracinë tonë, që është shantazhi, kërcënimi direkt, antiligjore, antikushtetues ndaj tyre. Më duhet të them me keqardhje se është një pamje jo e mirë për demokracinë tonë. Deklarata e kryeministrit se do të ishte më mirë që të kishte ndryshime edhe në përfaqësimin e sindikatave, vjen në një kohë çuditërisht kur sindikatat kërkojnë dialog për kërkesat e tyre. Edhe mund ta kuptojmë base se organizimi e përfaqësimit sindikal në Kosovë edhe mundet apo duhet të ndryshoj, duke u fokusuar edhe në arritshmërinë e një përfaqësimi më të balansuar edhe gjinor dhe profesional, por kjo në fakt është një çështje krejtësisht tjetër dhe një debat krejtësisht i brendshëm i sindikatave. Andaj ajo çfarë kërkon dhe deklaron kryeministri, përveç se është ndërhyrje sipas ligjit, është edhe degradim i nivelit dhe dekurajim i qytetarëve e punëtorëve që sot apo nesër duan të kërkojnë të drejtat e tyre përballë qeverisë. Është e papranueshme që paaftësia në fakt e kësaj qeverie për t'ju dalë në ballë premtimeve e zotimeve që veti ka dhënë në raport me sindikatat të konvertohet sot në gjahë kundër tyre. Jo veç pse ato janë të mbrojtura me ligj, por sepse në radhë të parë ato përfaqësojnë dikë konkretisht. Përfaqësojnë mësuesit, profesorët, mjekët, infermierët, policët, zjarfiksit, e zyrtarët e institucioneve të kësaj republike. Në fakt, përfaqësojnë edhe shumë kë nga ne që jemi këtu sot në sallë, por edhe shumë votues që ju si qeveri i keni marë si vota. Për mua është e habitshme se si mundet sot një ministër i kësaj qeverie t'ju thot specialistëve të mjekësisë kujt si rrihet në Kosovë derën qel e ka. Në fakt është shumë skandaloze. Mos haroj të them që përveç shantazhit publik, qeveria tash ka mësyrë edhe zyrat e sindikatave për t'ju treguar se e ka seriozisht betejën kundër tyre. Të dashur koleg e të dashur qytetar. Kjo mënyrë e trajtimit të kërkesave legjitime të sindikatave nuk është më çështje programore e qeveritare. Është shpalosje e standardeve të dyfishta që vazhdojmë t'i shohim në këtë qeveri. Kryeministri e ministri i financave i kemi dëgjuar duke thënë se buxheti i vitit 2022 është më i madhi ndonjëherë në Kosovë. Para 2 muajsh kryeministri e ministri i financave thanë që rritja ekonomike është më e lartë ndonjëherë në historinë e Kosovës. Më besoni shumë se si qytetarë e këtij vendi i gëzohem shumë këtij lajmi, por më habit fakti se nëse ky buxhet është më i madhi ndonjëherë, atëherë pse këto kërkesa legjitime të sindikatave nuk trajtohen dhe nuk miren? Po, një minut, deputetës, jashtë tani, ju lutem. Ju faleminderit. Por problemi nuk është aty. Problemi është se njëra nga këto nuk qëndron. Rritja ekonomike për të cilën ju po flisni nuk po shihet askund. Në fakt po shohim rritje vetëm në një drejtim, e ajo është rritja enorme e çmimeve. Prandaj sot dua t'ju ftoj sinqerisht që të lëni anash gjahun ndaj sindikatave sepse nuk janë ato problemi. Problemi është tek ju. Kryeministër, këtu nuk është, po i ftoj edhe qeveritarët. Ftojini sindikatat, uluni bashkë me ta, diskutoni, dialogoni, për të pasur më të qartë gjendjen dhe për të koordinuar bashkërisht. Ta dini se keni përgjegjësi si qeveri edhe për ligjin e pagave, edhe për ligjin për pensionimin e parakoshëm të policisë, por edhe për paga më të dinjitetshme. Nëse dikur këtë e keni bërë me zelë e dëshirë sa ishit në opozitë, sot e keni për obligim. Faleminderit shumë. Tash nga grupi parlamentari AK-s, deputeti Ramush Haradinaj.
Nderuam koleg deputet, shtetar të venit, kabinet qeveritar, kryeminister, sot du me shpreh shqetësim për gjendjen e energji. Pra, sikur se e shihni, temperaturat kanë fillu me ra, nikosisht edhe reduktimet kanë fillu. Pra, po vjen që të njëjtën kohë, po na kthehet terri. Dikur pas lufte, kemi pas gjenerator se cila shpi, ose kush ka mujt me pas, ndërsa sot me gjas po hymë prap në një kriz, ose tani po hymë një kriz energetike. Edhe dëshiroj me pyt kryetarin e qeverisë dhe qeverinë, si do ta kalojmë këtë dimër, sa i vështirë do tjetë për qytetarët, për vendin, për ekonominë, edhe po ashtu çfarë strategjie do të ndjekim të ardhmen që të mos na përsëriten ndihmat në vazhdimsi. Tani, duke pas parasysh dy veprime të qeverisë Kurti, të vetëvendosjes dhe të latëve të tyre, jam i shqetësuar pra për të ardhmen energjetike të vendit tonë. Si aty këto dy veprime, i pari është refuzimi i investimit në Kosovën e Re, një investim privat mbi 1.2 miliard dollar, investim amerikan, dhe nikosisht 450 megawatt energji të përhershme, të qëndrueshme, në çmim deri në 86 euro megawattin, pra jo më shumë. Vendet reja të punës, teknologji e pastër. Kryeministri i sotëm Kurti, atëherë opozitar, arriti të adopson këtë projekt me kundërshtimin e vetë, po në fund arriti edhe me anulu kur ishte në qeverinë Kurti ne. Pra e la Kosovën pa 450 megawatt të çmimi 86 euro të teknologjisë të re, pra të pastër. Nikosisht, kryeministri Kurti me ardhjen e tij në qeveri i tha jo edhe një projekti për diversifikimin e energjisë, pra edhe për një alternativë në energji të gasit të rrjeshëm, pra gasjellësit prej Shkupit, 200 milionëve amerikan fal, 90 milion kredi, 20% qelave pashtu grant, në la dhe pak këtë projekt. Me të vërtet shërohet pytja, kush është kjo kryeministë dhe kjo qeveri në energji për Kosovën? Pra, shka qëllimi juaj, a qëllimi me elonë Kosovën, pa kapacitete energjike në vazhdimësi qëndrushme, edhe nëse po për interes kuj. Tani, me që është kjo gjendje, edhe me që po shohim se ky dimër do të jetë i vështirë, na tregoni ju lutem, si do ta zgjidhim situatën? Pra, e dim që 1 megawatt tani paguhet deri në 450 euro në këtë kohë, dhe e dim që janë humbje të mëdha financiare. Ju lutem tregoni si do të mbulojmë këto humbje, se raportet e kosht, gjitha janë alarmante. Po tregoni si me mbulu për gjithë Kosovën, jo vetëm për Veriun, se për Veri e kemi pasur një zoti që keni mbulu deri tash. Dhe një kosisht nga përvoja, po ju thëmë kryeministër, që vendosë një pjesë të kabinetit ju në kek, pra të ministrave, vendosë një atje një shator, letë mërdhihen pak të ministrat e juj, letë mërdhihet edhe menajment i kekut, sepse sa megawatt ma shumë që i prodhoni, i bjen që do të blejë ma pak megawatt, ashtë shtrejt që janë sot, e mund kujtohet 2017, kër e kom marë qeverinë, s'kem prodhu ashtë një megawatt, po për pak kohë kem ri me prodhu mbi 800 megawatt, dhe kësishoje kemi kaluë atë dimër e dimër atjerë në vazhdimësi. Pra, situata energetike, unë kam kërkuar një debat parlamentar për këtë temë, pra, nuk mjaftohem me strategjitë e bukura të jujat, po dëshiroj me ditë që do të kalojmë këtë dimër, që ka të ndohë ndimin e arshëm e ndimin tjetër, duke pas parasysh, po thëmë duke pas parasysh vendimin e juj, pengus dhe refuzus për dy investime në energji. Ju faleminderit. Tash në emën të grupit multietnik, fjallën e ka deputetja Duda Balje. Zahvaljujem, poštovani predsjedniče Skupštine, poštovani premijeru, poštovane kolege. Na 2-3 dana smo od dana obeležavanja ljudskih prava ovde kod nas na Kosovu i u svetu. I onda sam htjela da pokrenem ovde danas i drago mi je da su tu i premijer i ministarka za obrazovanje pitanje mladih devojaka koji sa šamijama žele da idu u školu. To je problem koji smo pokrenuli više puta, međutim sa svom željom da ga rešimo ili ne rešimo, ništa konkretno nismo uradili.
Prisiljavanje na nošenje marame, kao i zabrana nošenja iste, oduzimaju pravo muslimankama da same odlučuju. Znači, zabranjeno je narediti pokrivanje glave, ali se isto tako ne može narediti da se devojka ili žena ne pokriva. To je filozofski aspekt islama, po kome sve odluke u veri treba da budu proizvod slobode, slobodne volje. Upravo zbog svega ovoga, a vezano za ustavna i zakonska prava u državi, važno je znati napraviti razliku između apsolutnog i ograničenog prava. Apsolutno pravo je pravo koje država ne može zakonski ograničiti ni na koji način. Naprimjer, pravo na život, sloboda mišljenja, sloboda verovanja i vere. Ograničeno pravo je pravo koje država može ograničiti. Sloboda ispoljavanja vera spada u ograničeno pravo i država ga može ograničiti samo zakonom. Ono što želim da znamo i da podsjetim premijera i ministarku je da mi nemamo zakon koji sprečava devojke da sa šamijama idu u škole. Ne postoji zakon o tome. A postoji ustav na osnovu koga oni imaju pravo na besplatno školovanje. I sada dešava se ova situacija kod nas, što je krucijalni problem cijele ove priče, jeste da se njihova zabranja da pohađaju školu bazira na administrativnom uputstvu, koje je donešeno od strane Monta. To je grupa jednih pravnika koja su praktično sela i dala sebi za pravo da naprave, da zabrane nešto što je ustavom dozvoljeno. Sebi su dali pravo da izigravaju ulogu Skupštine i mislim da je to apsolutno i protivzakonito i protivustavno. Znači, mi danas kao Kosovo praktično nemamo ni jedan zvaničan stav po ovom pitanju. Imamo ustav kojim to dozvoljava i nemamo zakon kojim to zabranjuje. Samim tim imamo problem koji se dešava na terenu i mislim da je puno puta smo pokrenuli ovo pitanje i mislim da je premijeru krajnje vrijeme da ovo nekako definišemo kako god vi kao vlada to odlučili. Bitno je da se to definiše na bilo koji način. Želim da vam kažem jednu stvar. Znači, imala sam devojčicu od 3 godine koja je živjela u komšiluku preko puta mene. Oni žive na selu i u porodici gde svi nose šamije. Došli su sa sela u Prizren i ja sam se približila majci koja je držala devojčicu u rukama i htela sam da je zovem kod mene. Kad je ona videla da ja ne nosim šamiju, devojčica je, znači, na sam dodir sa mnom u blizini počela da plače. Zašto? Zato što ona nije navikla na žene koje ne nose šamije u njenoj sredini. I onda dođu takve iste devojčice u školu i mi im zakonski zabranimo ili ih obligujemo na, odnosno, administrativno kupustvo da skinu te šamije. Znači, nekako je apsolutno protiv svih prava mene, ja lično, znači lično smatram da je protiv svih prava i pozivam se također i na ustav na tačku 30, na stav 38.2, da nijedno zakon ustavnom zagarantovano pravo ne može da se ograničava administrativnim uputstvom. Zato vas molim ovdje u ime svih tih devojaka i u ime njihovih porodica da se pozabavimo malo aktivnije. Vidim da je i ministarka tu. Tražili smo više puta da se sastanemo sa njom, međutim, bez uspeha da pričamo o ovoj temi. Volila bi da se ovo bilo kako, na bilo kakav način, na kakav vi smatrate da je potrebno, da se definiše. Hvala vam puno. Fjallën nga Lëvizja Vendosje, ka deputeti Visar Korenica. I nderuar kryetar, i nderuar zëvendës kryetare, i nderuar kryeministër, kabinet qeveritar, të nderuar deputet, qytetarë të nderuar, javën që lëm pas, me 9 dhjetor është shënuar dita ndërkombëtare kundër korrupsionit, ku me këtë rast janë mbajtur tryeza dhe janë nxjerrë hulumtime të ndryshme lidhur me perceptimin e korrupsionit dhe të bërit biznes në Kosovë. Kosova si shtet i ri përballet me sfida të mëdha, veçanërisht në zbatimin e rendit dhe të ligjit. Kur komuniteti biznesit kosovar dorin nga lufta, hyri në një mjedis biznesor të parmatosur dhe ende jo të reguluar. Qeveria duhet të avancoj politikat e sistemi gjyqësor për të përmirësuar mjedisin ligjor si parakusht për funksionimin dhe zhvillimin e biznesit. Se si e shohin korupcionin bizneset është shumë e rëndësi, Kosova duhet të ndërtoj mjedis ku investitorët të kenë besim. Reforma e gjykatës komerciale është në pritje në kuvend dhe është ndër reformat kryesore që do fuqizoj aspektin organizativ për mos marveshjet me spalve. Rezultatet e nxjerra nga ODA ekonomike amerikane për vitin 2021 tregojnë një frym pozitive në luftën kundër korrupsionit. Besimi i bizneseve lidhur me përkushtimin e qeverisë në luftën kundër korrupsionit është rritur. Nga anketa realizuar me biznese, rreth 58% e tyre besojnë se qeveria kurti 2
është e përkushtuar në luftimin e korrupsionit, ndërsa më pak se 20% nuk besojnë se qeveria do të ndryshojë përsa i përket demonstrimit të përkushtimit për luftim të korrupsionit. Arsyet kryesore pse bizneset përfshihen në korrupsion është sigurimi i trajtimit favorizues në procedurat e hapura konkurruese, dhe kjo është në përputhje me atë se 85% e bizneseve besojnë se korrupsioni është i përfshirë në prokurimin publik. Bizneset vazhdojnë të perceptojnë korrupsionin më të lartë në organin shqyrtues të prokurimit, në gjykata, ndërmarrjet publike dhe komuna, ndërsa perceptimi i tyre mbi korrupsionin në qeverisë bie nga vendi i parë, që ishte në vitin 2020 me 69%, në vendin e 6 si vjet me 41%. Pra viti 2021 shënon vitin e parë që bizneset nuk kanë zgjedhur qeverinë si institucionin më të korruptuar. Në anën tjetër, indeksi i sundimit të ligjit i vitit 2021, i World Justice Project, e rendit Kosovën më së miri në rajon. Republika e Kosovës në renditjen botërore për sundimin e ligjit është renditur si e para në rajon. Kosova prind në fusha si ajo e kufizimit të pushtetit qeverisës, mungesës e korrupsionit, për transparencë, respektimin e të drejtëve të njëriut, rende siguri si dhe disa fushat e tjera. Dinamika e qeverisë duhet të rritet edhe me këtë më shumë në parandalimin dhe luftimin e krimit, rritjen e kapaciteteve njerëzore, analitike dhe hetuese të mekanizmeve të rendit dhe sigurisë dhe kompletimit të kornizës strategjike dhe ligjore. Ju faleminderit. Nga grupi parlamentari PDK-s, fjalën e ka deputeti Ardian Kastrati. Të nderuar qytetar të Republikës Kosovës, nderuar kryetar dhe ju deputet. Një figur groteske dalur nga regjimi Miloševićit, ky ministri i mbrojtjes së Serbisë Aleksandar Vulin, para 2-3 dite e dha një deklaratë në cilën tha se rreshaku nuk është e vërtetë. Jo që nuk pritet diçka e tillë nga ai, ose nga ajo nomenklaturë e cila është aktualisht në regjimin e Beogradit, se është po ashtu njëti regjim me nuancat njëta smokut, nga vitin 90-ta, por është të çuditshme se çfarë reagime është pati nga Kosova në raport me këtë deklaratë. Pra, nuk është kjo patetizëm, sepse ne do të kemë jo ndjenja për respekt me thellësinë më të madhe për ato viktima të Reçakut dhe gjithë tjera të sekond rastin e Reçakut. Reagoj SBA, reagoj BE, dhe nuk po është një reagim të ashpër nga kjo qeveri. Nuk po është reagim të ashpër. Jo, nuk po është reagim të ashpër, ndëgjoj që më flasë. Pra, ideja është që ju keni qenë në shujmazin, ju keni qenë edhe në përrukë për Palestinën, e keni dramatizu Palestinën atë, ja, kuptën. Palestina ka thonë që Reçaku është qështje branshme e Serbisë. Palestina, Miloševićit, jep ke medalje, kura i kështë e bryla dek të me gjak atje në Reçak. Dhe prandaj unë, sot qëllimisht, jo mjë kritiku juve, po mja pati një përësi për i këtujt në gjuhën e ti, sepse kështu më smite a e guptën, se është kogja tërshme që ne të dalim me një reagim kaq të dobët, s'po flasme si qeveri, po dhe si shoqëri edhe si Kosovë, po është një reagim të prezidencës të shtunën. Pra, ishte dashtë që në fakt, ditën kër ai ka dalë, kjo ministrja e Kurtit Gërvala, që i ban taka, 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 edhe me zisë pretë me shku me jep dëshmi për Katrinë edhe Hashimin atje, me dalë me reagu për këtë qështje, dhe nuk u po, nuk u po që reagoj. Po edhe kërë ministrin, në fakt, edhe këtë qeveria së boshku. A kjo përësia po shkon për atë zëtnit në atje, sepse është e vdekun kjo, ata e din edhe kanë të kotë, sepse kjo realiteti ku jetojmë, se dhe është kjo Kosova, cënë e kam mundësu pikesht Reçaku dhe shumë Reçaka të tjerë. Falem derit.
Zoti Kastrati, nëse jeni në ngjarje, shteti i Kosovës ndaj këtyre veprimeve reagon me procese gjyqësore dhe me dënime të personave të cilët mohojnë këto masakrat në Kosovë. Kjo është mënyra e reagimit të shtetit tonë, të gjykatave tona, edhe ju lutem më shumë. Kështu që kërkoj nga ju si deputet të mos ja degradoni dinjitetin vuajtjeve dhe sakrificës të popullit Kosovës. Tash fjallën nga AK-ja e ka Besnik Tahiri. Faleminderit kryetar, nderuar deputet, kabinet qeveritar, qytetar të Republikës Kosovës. Unë sot jam këtu për të adresu një çështje që për vlerësimin tim është jetike për funksionimin e një shteti, dhe ajo ka të bëjë me ligjin për financa lokale, ligj ky i cili është parapo në agjendën legislative me 10 tetor të vitit 2021 dhe ende nuk ka ardhur në këtë kuvend Kosovës, ligj ky i cili do të riorganizonte në mos të madhe financimin dhe që do të vinte në një kohë të pas pandemis me një infuzion jo vetëm për dy bloqe kryesore financimit, dy grande kryesore, mirë po edhe për një grant tjetër. Pyetja për kryeministrin është si ka mundësi që neve të na vjen për amandamentim ligji për veçeverisje lokale të diskutohet për ligjin për zgjedhje lokale, pa na ardhë një ligj i cili ka qenë në agjendën legislative dhe i cili as nuk është duke u përmendur askun në orbitën e qeverisjes. Pse ngrita këtë çështje, lidhet pak edhe me reagimin e Asociacionit të Komunave të Kosovës, ku shihet që dërgimi i ligjeve që prekin komunat nuk janë duke u konsultu me kryetarët e komunave dhe shoh një tendencë të nisjes së reformës zgjedhore në raport me prekje dhe ligjin për zgjedhje lokale pa e diskutu një çështje të tillë me spektrin politik, me partitë parlamentare të cilat e kanë zërin e vetë. Gjithë ne jemi pro reformës zgjedhore, të gjithë ne kërkojmë që reforma zgjedhore të prek elemente parregullsi, probleme që na kanë përcjell tashe shumë vite, po jo do me thonë në këtë formë duke mos pas asni aspekt strategjik të rënditjes së ligjeve dhe temave, mirë po të cilim ligja në bazë të realisht një vullneti ad hoc dhe jo në bazë të një agjende legislative. Agjenda legislative, kryeministre, që e keni sjell ju, është, me thonë drejtën, ka pas një mori të ligjeve jashtëzakonisht rëndësishme që e rregullojnë shtetin e Kosovës. Dhe të gjitha këto ligje, duke përfshi ligjin për financa lokale, duke përfshi ligjin për qeverinë, duke përfshi një gamë të ligjeve nuk kanë ardhur dhe shifet që ka një mungesë serioze mes vizionit që ju keni paraqit, kur keni paraqit edhe programin qeverisës dhe performancës nën mujore. Të drejtën është performanca më e dobët legislative në histori të qeverisës në vend. Ju faleminderit. Ka përfunduar koha e deklarimeve jashtërendit të ditës. Nëse do ndikush fjallën nga qeveria, kryeministri Albin Kurti e ka fjallën. Faleminderit kryetar, ne në mbledhjen e fundit të qeverisë e kemi adresuar krizën energjetike e cila po na troket në derë. Mirë po, me gjitha të ne jemi të fundit që përna ka plan kriza. Rajoni ynë për dhe më gjërë, një pjesë e madhe kontinentit, ndodhen tashe shumë kohë në krizë energjetike. Shtetet po ndërhynë si rolë herë më parë në prodhimin, konsumin dhe në tregun energjetik. Çmimet e energjisë elektrike në bursë janë shumë fishuar dhe nuk mund të ngelet as tek ne një situatë e favorshme për drejsa
vazhdojmë të paguajmë vetëm 7 cent për kilovator. Pra, është e vërtet që po blejmë shtrejt e po shesim lirë energji elektrike dhe pa një afat të caktuar. Rrjeti i shpërndarjes si dhe stabilimentit prodhuese në Kosovë edhe janë vjetruar e janë amortizuar, ndërka që konsumi energjisë është rritur. Ta zëmë sot në ora 9 mëngjes, kemi qenë duke prodhuar me kapacitet plot, diku rreth 760 megawatt, ndërka që konsumi energjisë në ora 9 mëngjesit ka qenë 1113 megawatt. Pra, konsumi është tetë i madh, edhe për shkak të stinës së dimrit, edhe për shkak se mënyra jonë, edhe e punës, edhe e banimit, edhe jetesës, është e organizuar rreth ngrohjes përmes termoelektronave, por që besa edhe për shkak se energjia elektrike është lirë dhe konsumi është i kollajshëm. Tash, kur kërkesa rritet e kapacitetit janë të brishta, sigurisht që gjendja rëndohet, mirë po bashkë me ministrat e linjës dhe me Kekun, me Kostin, me Zërën, po punojmë që ta gjejmë zgjidhjen më të mirë, në mënyrë që edhe të kemi furnizim të qëndrueshëm, por në të njëjtën kohë edhe ta zbusim krizën energjetike në të cilën nuk ndodhemi vetëm ne. Sa i përket çështjes tjetër që u ngret këtu, lidhur me sindikatat në Kosovë, po është e vërtet që si subjekt social-demokrat kemi qenë gjithmonë afër sindikatave, por duhet ta kuptojmë që as dikur, as sot, krerët e sindikatave nuk kanë qenë të njëjtë. Në njërën anë, kemi pasur sindikalist të cilët përgjatë procesit të privatizimit janë rrahur brutalisht. Edhe në kohën e privatizimit të aeroportit të Prishtinës, por edhe kemi rastin e krye sindikalistit të metalistëve, Bacës Hasan Abazit, të cilin e patën rrahur. Dhe një ndër revisat më të mira që është botuar në Kosovën e pas luftës, është revista metalisti, nëse nuk ju ka rënë dorë asnjëherë. Pra, në njërën anë, kemi pasur sindikalist që i kanë mbrojt ndërmarjet, i kanë mbrojt vendet e punës, i kanë mbrojt të drejtet e punëtorve, dhe pra gjë janë rrahur nga grupet të caktuara të cilët kanë qenë në anën e privatizimit të egër dhe abuziv, dhe këto po që janë elemente fashiste, sepse rrahja e sindikalistëve përgjatë privatizimit neoliberal është dukuri me elemente fashiste, që nuk kanë ndodhur vetëm na, dhe në anën tjetër keni sindikalistë të cilët në fillim të qershorit të vitit 2017, midis fushatës zgjedhore, patën bërë memorandum bashkëpunimi me PAN-in. Pra, nuk mund t'i fusim të gjithë krye sindikalistët e degëve të ndryshme në të njëjtin thes. Kemi pasur të tillë që kanë qenë punëtor e krye punëtor edhe i kanë mbrojt punëtorët e ndërmarrjet, edhe kemi pasur të tillë që kanë qenë elemente të pushtetit në rallët e punëtorëve. Dhe gabim më të madhë se sa të flasësh e të trajtojsh njësoj këta, nuk ka. Dhe këtë dalim ne kemi bërë edhe në të kaluarën, e bëjmë edhe sot e kësaj dite. Pra, nuk duhet ta njëjtësojmë, ta identifikojmë një sindikat të caktuar me një udhëheqës aktual të asaj sindikatë. Edhe unë besoj që sikur se në skenën politike në Kosovë, që ka pas nevoj për ndryshime, në shumë sektor të shoqërisë ka nevoj për ndryshime. Ta zëmë, gjendja e rënd në arsim edhe në shëndetësi, nuk është vetëm pasoja apartheidit viteve të 90-ta, nuk është vetëm pasoja luftës, nuk është vetëm pasoja këtë qeverisjeve të mëhershme, por të pafajshme nuk janë as disa krye sindikalistë. Pra, edhe ata të cilët nuk flasin për të drejtët e punëtorëve, për kushtet e punës, qysë në shumë shkollat tona, për dy dekada nuk ka pas as sapun, e në anën tjetër, vetëm të vinë shprehje
me kërkesat për rritje të pagave, natyrisht që duhet bëhet kritike dhe atyne. Pra, unë me bindjet e mia socialdemokrate, nuk do ta pushoj kritikën ndaj atyre të cilët do duhej të ishin bashk, po ja që ndodhen në anë e në projektet e tjera. Pra, letë mos e përdorim të njëjtën gjuhë dhe vlerësim për ata të cilët nuk janë të njëjtë. Tash është mundësia replikave të deputetëve. Njëherë të kryim replikat me kryeministrin. Ministre, pastaj nështë mund t'ja për shpërgjigje dhe për atë që ngriti deputetja Duda Balje. Replika është fillimisht e Eliza Hoxhës. Faleminderit, kryetar. Nderuar kryeministër, unë prapë për i theksoj që ju personalisht i keni pritur të sindikata, edhe të arsimit, edhe të shëndetësis, sa keni qenë në opozit, e ceka dhe gjatë fjalimit tim, dhe jeni zotuar që do t'i përkrahni sa keni qenë në opozit. Dhe ndryshimi i kursit për mua është i befasueshëm. Sa i përket aspektit se si sindikata duhet i trajtojnë çështjet e brendshme dhe t'i adresojnë ato, besoj që janë çështje të debateve tjera, sepse unë vetë i përkas një sindikate të tillë, të arsimit, dhe besoj që ka diskutim tjetër për atë çështje. Por ajo që më intereson është po ashtu barazimi që ose argumenti që ju jepni kur unë flas këtu për institucione që nuk kanë kaluar në proces të privatizimit, as policia, as zjarfiksit, as arsimi, as shëndetësia. Ju po flisni për probleme që kanë pasur, për probleme sindikale dhe të punëtorëve në proceset e ndërmarrjeve publike të cilat dashtë e padasht kanë kaluar në për procesin e privatizimit, që besoj që është po ashtu një debat tjetër. Ndaj ju kisha lutë që thjesht të gjeni një zgjidhje, një kohë dhe një përkushtim që të uleni bashkë me ta dhe t'i adrisoni çështjet, sepse në fakt rritjet enorme të çmimeve, jo vetëm e prekin aspektin e sindikatave ose punëtorët në sektorin publik, por të gjithë pa dallim. Megjithse më së shumti ndihet ata sepse pagat në këtë sektor nuk janë rritur që nga 2016. Faleminderit. Dhe një replik. Po, e keni drejtën për kundër replik. Kryeministri Kurti. Sigurisht që arsimi e shëndetësia nuk janë sindikatet e vetme. Sektori publik është më i madh se kaq, po këto janë praktikisht kryesoret. Ne do duhet kishim sindikatat fuqishme në sektorin privat, mirë po ja që nuk i kemi edhe për këtë do të punojmë. Me qenë se ligji i punës ja umbron të drejtat punëtorve individualisht, po sindikatat i mbrojnë ata kolektivisht. Dhe e para pa të dytën, natyrisht që është shumë e mangët. Por ajo çfarë po theksojmë edhe një herë, është që na nevojitet një dinamizëm sindikal në Kosovë, i cili nuk është jo politik, po është jo partijak, dhe gjendje që kemi sot në sindikata është në mos të madhe edhe pasoj e këtyre 20 viteve në ekonominë dhe shoqërinë e Kosovës të dominuar nga privatizimi i egër edhe abuziv. Ka pas të tillë të cilët e kanë rezistu këtë privatizim, edhe ka pas... Shtani një minutë kryeministrit. Pra, unë po them që për të hyrë në një fazë të re të zhvillimit, nuk do të mundemi as me mënyrat, as me mendësinë e vjetër. Dhe kur po them privatizim, nuk po mendoj vetëm atë që e kanë bërë AKM-ja e AKP-ja. Po them prej privatizimit të posteve, nepotizmit, trajtimit privat për brenda sektorit publik e në raport me publikun të strukturave publike. Të gjitha këto janë pjesë e privatizimit. Dhe neve që na duhet tash për ta forcu shtetin e Kosovës, realisht na duhet një lloj deprivatizimi i publikës. E për këtë na nevojiten qasje të reja edhe sindikaliste. Edhe njëmi gatshëm t'i ndihmoj. Por kjo është për te mirimit social në të cilën ndodhe njerëzit tonë. Kjo është edhe ma shumë se aqë, sepse paradoksi i mirimit social është që nëse adreson vetëm si mirim social, e jo si zhvillim e... Edhe pak sekunda për kryeministrin. Nëse adresojmë vetëm mirimin social pa zhvillim ekonomik, atëherë gjithmonë do të mund të ngelemi në rastin më të mirë në mbjetes. Mirë po, jo dhe të dalim prej saj. E këtu na duhet
jo vetëm qeverisje tjetër çfarë ne po përpiqemi ditë na të bëjmë, por na nevojitet edhe një çështje sindikaliste tjetër. Me mendsinë e vjetër ku sindikatat bëhen bashk edhe krijojnë legitimitet nga baza, veç për kërkesa nga qeveria për paga shtesë, nuk do të mund të kemi çështje të re. Kjo është çështje mbijetese sociale, ku ti përpiqesh me rritje të pagave, pavarësisht rritjes ekonomike, të kompenzosh inflacionin. A në fakt rritja e pagave nuk duhet të jetë as ndjekje rritjes ekonomike, po duhet të jetë ndjekje e rritjes së produktivitetit brenda rritjes ekonomike. Kjo është mënyra e re e jona, edhe na duhen ndihmë e zhvillime të reja në çdo. Tash replikën e ka deputeti Besnik Tahiri. Faleminderit kryetar, kryeminist, në këtë foltore të kuvendit, prej që mbahet men, nuk ka pas një kryeminist i cili ka dashur të intervenoj kaq shumë në leadershipin e sindikatave. Ne kemi pas kundërshti të mëdha me sindikatat kur e kemi përpilu ligjen e pagave, por ne jemi pajtu për mos me u pajtu me ta. E kemë pas debat madhë, kjo qeveri s'ka pas asni debat, ministra tu s'ka pas kohë me pranu asni sindikat, dhe mos e transfera problemin prej aspektit partijak në një qështje që ka të bëj, jo me ligjin, ka të bëj me regulimin e pagave në sektorin publik. Pra problemi është që ju keni vendosën këtë plan legislativ, me 29 të torë, ligjin e pagave dhe nuk e ke prunë kuvend asë të asë ministrat e tu. Kjo të është problemi, nuk e në problemi sindikalistat se kush pas pares po japë, kush është kryetara, kush është leadershipi sindikatave. Problemi në 80.000 shërbys civil që ti e ke vendosën këtë ligjë dhe në programin të në qeverisës dhe nuk e ke sjellë ligjin kuvend. Kjo problemi, ne. E dyta, zoti kryeministër, a ka mundësi një qështi më përgjigjë të këshalutë? Si është e mundshme me pas 188 ligje në agendën legislative dhe me më tregu, a është kjo një listë të dëshirës të mirë që po të pranojnë që ose është ashtu, apo është pazotësi totale e kabinetit tënë me pru një ligjë, mere përgjësin nuk ka lidhje, nuk dohë senet, kena pas pandemi, po dije që ke dështu me këtë agendën legislative në formën ma flagrante, 188 ligje i kina agendën legislative, shqish asoj ke pru. Këtë përgjigjeme, dhe 10 sekundat e fundit, ose po e marë se i more 3 minuta, po du me u lidhë tek, në që ose më nëshë mashtu një minut glaukë, kryetarë. Po, lirështë, vazhde. Faleminderit. Po du me u lidhë, me u këthy pak tek komunat, edhe tek tri ligjet bazike që në të u diskutu. Ligjë për veqeverisë lokale, a i financave lokale dhe i zgjedhjeve. A ka mundësi dikush prej juve, ose ju, kryeminister, me më tregu qysh do nimi ju qasë kësaj teme në aspektin strategjik, se cili ligjë e prek, do të të në tënësi funksionimin, tek aspekti i zgjedhjeve lokale, ju lësë ju edhe ministrin, të ulemi me partit politike, ka konsenzus të përmirësojmë gabimet, mos bini ligje një ka një, këto ligje sjellin paket edhe a ka mundësi kjo me ndodhë. Faleminderit. Po, kryeministri Kurti e ka fjallën për përgjigje. Unë vetëm po e theksoj rëndësinë e kujtesës për atë ku jemi sot. Që kemi pasur sindikalist e krye sindikalist të rrahur në këto 20 vjetë, pa dënime e pa ndëshkime, por atëherë nuk e keni ngritë zëri. Ndërka që sot, kur unë them që për zhvillimin shoqërore ekonomik, për ndryshimet e mëdhaja demokratike, nuk mund të vazhdojmë dojmë mos me njerës të njëjtë në shumë sektore, jo vetëm në kuvendën qeveri, me njëherë shtohen e shumë fishohen kritikat. Pra, askush nuk është imun ndaj kritikave. Mirë po, ata të cilët nuk e kanë ngritur zërin për të mbrojtur sindikalistët rezistues ndaj të keqës, tash praktikisht janë shumë aktiv në mbrojtjen
e atyre aktual. E para, e dyta është e vërtet që për shkak të pandemis, ne nuk kemi arritur që ta përmbushim agendën tonë legislative. Ai është një synimi yni, të cilin do të bëjmë gjithçka që ta realizojmë për shkak se besojmë që është i drejtë, i besojmë që është i dobishëm. A ka qenë më mirë të kishim kaluar më shumë projekt ligje? Natyrisht që po. Mirë po, ka pasur disa faktor, e kryesori është pandemia, që nuk kemi arritur ende aty ku dëshirojmë. Por, fatmirësisht, mandati ynë nuk është për një vit, dhe projekt ligjet njëherë, kur të miratohen në këtë kuvend, nuk vlejnë vetëm për një vit. Tash po ja japim fjallën edhe Ministres Nagapci, që ti përgjigjet një çështje të cilën e ngriti deputetja Duda Balje. Faleminderit, i nderuar kryetar, i nderuar deputete Balje, për këtë çështje ne kemi diskutuar gjëre gjatë edhe në komisionin që ju udhëheqni, ku unë kam marrë pjesë si pas ftesës suaj. Dhe për hirë të korekcisë, duhet të bëhet e qartë që udhëzimi administrativ të cilit ju po i referoheni, është një udhëzimi administrativ i vitit 2015, i nënshkruar në atë ku nga ish-ministri Arsim Bajrami. Për më shumë, ai po interpretohet në format të ndryshme, sepse nuk ka asnjë dilemë. E drejta për Arsim, e të gjithë fëmijëve, e sidomos e vajzave, është jo vetëm se e garantuar me kushtetut, po është një drejt cilën ne e mbrojmë fuqishëm edhe si qeveri, edhe unë si ministre, dhe qëndrojmë fuqimisht pas kësaj. Ndërkat sa i përket kufizimit të drejtave të njeriut, unë besoj që ju e deni të drejtave të garantuara me kushtetut, besoj që ju e deni se kufizimit të drejtave dhe lirive të garantuara me kushtetut mund të bëhet vetëm me legjë. Kjo precizohet saksisht në lejnin 55 të kushtetutës dhe është në mandat e ky projekt ligj edhe të komisionit që ju udhëheqni, andaj unë ju kisha inkurajuar fuqishëm që çështjet të cilat lën dilema në interpretim të rregullohen me legjë. Faleminderit. Tash fjallën e ka Ministri Financave, Hekuran Murati. Faleminderit, i nderuar kryetar, të nderuar deputet. Në lidhje me disa çështje që u ngritën fillimisht nga deputetja Hoxha, sa i përket çështjes së ekonomisë dhe buxhetit, po besoj që mirë është konsultuat me njerëz të kompetent brenda subjektit ndoshta që i ka që të diskutojë dhe të konsultohet me ta se si funksionon çështja edhe e pagave, edhe e buxhetit, edhe e rritjes ekonomike. Kurse argumentet dhe diskutimin po besoj është mirë ta lëmë me qenë se kemi edhe debatin për ligjin e pagave apo për pagat më vonë gjatë kësaj seance, kurse edhe çështjes së specializantëve prap kam pa që ka pas disa deklarime nga ata që i kemi pritur në takim dhe disa publikime në për disa media që në fakt nuk e shpërfaq atë që është diskutuar, ka pas edhe deputet nga PDK-ja edhe deputet nga AK-ja në po atë takim që kemi mbajtur. Nuk e kam pa të arsyshme që të reagoj me qenë se disa prej atyre media pra udhëhiqen nga ish këshilltar të PDK-s, por me qenë se u ngritur nga një deputet e kuvendit, e shoh të arsyeshme që të reagoj dhe të them që ajo nuk është e saktë ajo çfarë është thënë aty. Kurse sa i përket çështjes së energjisë elektrike që u ngritën nga deputeti Haradinaj, duhet ta theksoj që megjithatë ka të pavërteta në dy prej gjërave që u ngritën, edhe sa i përket çështjes së konturit globalit, por edhe sa i përket gazit. Në lidhje me konturin global ne kam vrejt që tashmë është disa ta herë që deputeti Haradinaj insiston në atë duke thënë në foltore të kuvendit që gjoja se qeveria ka shkputur ndonjë kontratë apo ndonjë marrëveshje me konturin global. Ndërsa fakti që ndron që konturi global është tërhequr një anshëm në mars të vitit të kaluar. Tash, nëse synimin e ka për ta kritikuar qeverinë, zotëri Haradinaj mund ta bëjë me argumente tjera. Por nëse synimi i ti është, ose kritika e ti është pretekst për t'i siguru ndo një pozicion më të favorshëm kontur globalit në raport me arbitrajet dhe me padin që potencialet që mund të rezultoj ndaj shtetit Kosovës, atëherë besoj që nuk i bën shërbim vendit nëse vazhdon pra të flet për çështje të tillat pavërteta.
Sa i përket projektit gazit, e kemi pas debatin në PK-t kuvend dhe po besoj janë sqaruar çështjet edhe sa i përket bashkëpunimit me MCC-n, kurse sa i përket energjisë elektrike për të dyja projektet që foli deputeti Haradinaj, edhe po të bëheshin në kohën kur janë nënshkruar, pra po flasim për vitin, për fundin e vitit 2021 jemi tani, ato ende do të ishin në procedurat fillestare, pra s'kan asnjë lidhje dhe s'kan bëjnë fare me krizën në për cilën po kalojmë, për kundrazi, kriza në për cilën po kalojmë është pikrisht e shkaktume nga gazi, nga rritja e çmimit të gazit natyror. Faleminderit. Replikën, fillimisht një replikë e ka kërkuar Eman Rahmani. Je kalon fjallën rezia deputetit. Faleminderit kryetar, po ka të bëj me deklarimet edhe të ministrit rreth specializantëve, me që kam qenë kryesues i grupit punues në atakim kur ata kanë qenë dhe kanë arsytuar kërkesën e tyre buxhetore, vetëm duat njoftoj që aty kanë qenë të dakorduar edhe deputeti nga rrodhët e PDK-s, po ashtu nga Alianca për Adhmirin e Kosovës, që kanë qenë pjesë e këti takimi edhe këti grupi punues, ku përveç tjera është këti grupi është japë një hapsin ma shumë se se cilit grup e se cilis ministri cili ka ardhë për me i arsytu kërkesat e tyre. Edhe një dishka që shumë e rëndësishme është që këta specializant të quajtur të vetë financuar, ata marrin subvencion muaj për muaj mbi 500 euro. Dhe në opinion është paraqitur sigur se ata nuk financohen fare, edhepse e kanë nënshkruar një kontrat ku ata kërkojnë që të specializojnë me vetë financim, këj grup merë subvencion mujor mbi 500 euro. Dhe nuk është ashtu si që është deklaruar në opinion. Saj përket deklaratave, si ministri ju ka thënë, shkoni nga të doni, asë kjo nuk shëndronë. Aty kanë qenë thashtë edhe njerë, edhe deputet e subjektit juj, edhe subjektive tjera opozitore, e kështu që deklarime të tila në kuvend të pavërteta nuk besoj që duhet vinë nga një deputete apo kush dhe qoftë këtu në këto foltore. Andaj, besoj që është mirë të kërkoni falje edhe ministrit edhe të tërhesh një fjallën cilë një e këne thënë në konsultim edhe me kolegu në juaj deputete. Një replik Eliza Hoxha. Faleminderit kryetar. I nderuar minister, besoj se jeni në djeni që rritja e çmimeve është evidente, dhe më thonë nuk ka të bëj me neve që jemi këtu, ajo preket dhe ndjehet çdo ditë, nga shporta elementare e të këtë gjitha shërbimet. Ju kujtoj që vetëm në bugjetin e 2022-ës, ju bugjetin për shëndetësinë e keni ullur 56%. Në kohë pandemie jemi ende, pritën masat të reja dhe fluksiri, dhe më thonë, nga varianti ri Covidit, çmimet e barnave janë rritur dhe po flasë për një list esenciale, andaj ishte dashur që retroaktivisht të mendohet, nëse dëshirojmë shërbime më të mira, normalisht që të ketë edhe paga më të mira për sektorin publik. Dhe t'i ndëgjojmë me vëmendje këto shqecime. E një tablim për infermierët, ne jemi në djeni, jo vetëm këtu, po pësë edhe jashtë, që gjithë dit të rinë tonë, specializantë, ikin nga Kosova me dëshirë e pa dëshirë. Pikërisht për shkak se nuk kanë mundësi të jetojnë dhe të punojnë këto. Andaj ju kisha lutë për një vëmendje më të madhe, ju për shkaktimin, po për shkakt të çështjes, së sektorit në fakt, më së pari, e pastaj edhe në raport me rritjen e çmimeve, në raport me jetën tonë të përditshme që e bëjmë ne këto. Faleminderit. Një replik po ashtu për deputetin Ramush Haradinaj. Ma herët kjo thëshin minister Nike, nuk deshta mi u bashku kësaj, po nga gjuha ju e kuptoj që një Nike, që ju po folni veç për këtë dimër, dërsa po haroni që refuzimi kontur globalit, në rrezikon edhe për shumë dimër atjerë që vinë, pra s'kemi zgjidhje me njëherë, dhe një kosisht, edhe refuzimi në gazit që e keni bo,
na rrezikon për shumë dimra atje, ndoshta s'kish mri rezultati tash. Edhe un pajtoj me ju, po çka do të bëhet ndimrat që vini nderuar, edhe ku do të jesh ti? E di që ti voni këtu bashku kësaja njësh, po këtu në këtë parlament me çdo mjet politik, subjekti politik vetvendosje e ka kundërshtuar investimin në Kosovën e Re, 1 miliard 200 milion dollar investim privat amerikan, 450 megawatt të qëndrushëm me çmim 86 euro, tani e blejmë 450, e dim që u koha piku ti çdo herë. Dhe një kosisht tu keni votu një rezolut, ku keni refuzu edhe një projekt tjetër energetik, pra gazin. Unë e shof që vetëvendoshje, pra duke u bazhu në njerës që ti ndërum, pra shof, ku kam ri, po do të shkonë dhe makesh. Unë nuk menoj që djegi vendin këtë seancë, u menoj ti ishdo sot me konë kek, në një shator të ju mërdhi bashkë me do kolegë tjerë, se një pjesë e Kosovës që në ka mërdhi e në për reduktimet. Një kundër replik, Ministri Murati. Falënderit, i ndëruar kryetar. Tashherë që flasim për projektet caktuara, normalisht unë preferoj të flasim edhe me shifra, se për ndryshë është vetëm muhabet koti. Kontrata me Kontur Globalin ka para pa që për 20 vite të arshme çdo vit, për afërsisht 200 milion euro tjetë koste avjetore asoj kontrate. E vërtit, që për një afat shkurt, si kur që jemi tani në gjendje krize, mund të shkojnë qmimet edhe në 250 euro për megavator, mirë po kjo është një krize përkoshme. Për kontratën me Kontur Globalin, bëhe i fjallë për kontratë 20 vjeqare, ka spaku 200 milion euro në vit. Saj përket gazit, besoj që pashtu ja kini qitë lapsin zëtëri Aradinaj, sa do të kushtën të importimi gazit për të furnizu, pra, vetëm me fjull, me karburant, për të furnizu termocentralin potencial. A e dini sa kishë me kushtu importimi i gazit? Fjallën e ka deputeti, jo, ministrës për javën fjallën, pra Artane Rizvanulli, ministrë e zhvillimit ekonomik. Faleminderit shumë, i nderuar kryetari i kuvendit, të nderuar deputet. Mendoj që pyetja si do ta kalojmë këtë dimër është pyetje shumë valide. Lidhja që bëni me Kontur Globalin ose me gazin, jo ka që sakt, po për këtë do të flas më vonë. Kriza me të cilën po përballet bota dhe rajoni që veç disa muaj është gjendje e jashtëzakonshme, dhe është shkaktuar në radhë të parë prej çmimeve të gazit. Prandaj edhe njëherë po du me qartësu që me përdor këtë argument, por me thonë se s'keni ndërtu infrastruktur të gazit, është absolutisht e pakuptimt. Deri tani, shtetet, ne kemi qenë më pak të prekur se sa shtetet e rajonit, duke qenë se kemi pas nevoj për më pak import. Shtetet e rajonit veç kam pasur subvencione Macedonia 80 milion euro për këtë sektor deri tani, ndërsa Republika e Shqipërisë 180 milion dollar në formë të garancive bankare. Ne qëndruajmë mirë dhe kemi qëndruar relativisht mirë deri tani, për shkak se kemi arritur që kërkesën të ambulojmë kryesisht prej kapaciteteve vendore. Si që thadë kryeministri, sot në mëngjes kemi qenë duke prodhuar 759 megawatt prej dy bloqeve të A-s dhe dy bloqeve të B-s, ndërsa kërkesa ka qenë 1113 megawatt, që do me thonë 354 megawatt jemi duke prodhuar më pak se sa që është kërkesa. KEKU është duke bërë përpjekje maksimale që ta fusë në operim edhe blokun e tret të Kosovës A, që të ndihmon të dikun edhe me rreth 120 MW, ndërsa Ministria e Ambientit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës si dhe ZRE-ja janë duke marë me prioritet licencimin e kapaciteteve që tani më janë ndërtuar të impjantit terës në Selac, i cili do të shtoj edhe 60 megawatt të licencuar kapacitet, i cili gjithashtu do të duhej që gjatë sezonit të dimrit të na e ndihmoj situatën.
Unë jam takuar me Zëvendësministrin e Republikës së Shqipërisë dhe me Ministrin e Republikës së Maqedonisë gjatë javës që kaloi për të diskutuar mundësitë e bashkëpunimit dhe në këtë takim kemi marrë pjesë në fakt jo vetëm në nivel të ministrave, por takimi ka qenë i përbashkët bashkë me kompanitë publike që janë kyçe për prodhimin e energjisë elektrike në Republikën e Shqipërisë dhe të Maqedonisë, respektivisht KESHI dhe ESM-ja. Për të parë mundësitë e bashkëpunimit në mënyrë që të ndihmojmë njëri tjetrit sa më shumë që është e mundur që ta tejkalojmë krizën edhe ne, edhe ata. Para më shumë se një muaj, unë kam krijuar një task force teknike e cila ka sjell, ka analizuar gjendjen dhe nevojat e sektorit dhe ka sjell një raport me rekomandime të cilin jemi duke e shqyrtuar në qeveri dhe brenda një periudhe të shkurtër mund të flasim edhe për masat të cilat do t'i ndërmarrim. Sa i përket strategjisë dhe sa i përket dimrave të ardhshëm, siç jeni njoftuar edhe gjatë diskutimit që e kemi pas javën e kaluar, strategjia, puna në strategji ka filluar, brenda ditëve do të ftoheni në një konsultim për këtë çështje. Objektiv kyç i strategjisë do të jetë siguria e furnizimit. Dhe kjo do të trajtohet dhe do të keni mundësi që të flasim për këtë. Ndoshta nëse mendoni që brenda vitit deri në vitin e ardhshëm ne do të ndërtojmë kapacitete që nuk i keni ndërtuar për 20 vitet e kaluara, atëherë sigurisht që është pritje shumë e lartë e cila nuk mund të bëhet. Tash sa i përket Kosovës së Re, është një projekt i dështuar, i cili ka qenë i dështuar, i cili nuk ka ekspert të fushës lokale ndërkombëtar që thotë që ka qenë projekt i mirë, përveç modelit të dështuar, përveç çmimit, ka qenë kapacitet shumë i lartë, jo fleksibel, i cili nuk është i përshtatshëm për sistemin tonë energjetik. Arsyeja pse është tërheq Banka Botërore nuk ka qenë se ka qenë kapacitet me thëngjell, po ka qenë ndërhyrjet politike në projekt në momentet të fundit dhe si ka përfundu ky projekt dhe ku jemi me këtë dhe sa rrezikohemi, jemi të vetëdijshëm për gjithë, andaj nuk ja vlen të flasim, por një gjë ju siguroj që nuk do ta sjellim sektorin në gjendje të tillë siç keni bërë me projektet e tilla në të kaluarën. Gazin edhe njëherë nuk po mui pa e përmend, se nuk po muni jo pa e përmend, është qartësu një që nuk përjashtohet mundësia e ndërtimit të infrastrukturës gazit. Por kjo do të bëhet vetëm nëse shihet që kjo është opsioni më i mirë dhe më i lirë për qytetarët dhe për bizneset e Kosovës. Është nuk po të ndëgjoj, as nuk kam interesim me ndëgju nëse donë me marë fjallën e merë. Zoti Kastrati, lutem, ka përfunduar kjo pikë rendit të ditës, që të ciu lutem, tash dalim të pyetjet parlamentare. Deputeti Albana Bytyçi ja bën pyetjen Artane Rizvanullit, Ministrës së Zhvillimit Ekonomik. Faleminderit kryetari i Kuvendit, përshëndetje për gjithë. Çështja është se sindikatat e Trepçës për vite të tëra ka pashtruar kërkesa të ndryshme nëpër institucionet e Republikës së Kosovës lidhur me kushtet dhe të drejtat e tyre. Andaj pyetja është, a do t'i merrni parasysh dhe si do t'i zgjidhni disa nga kërkesat e minatorëve të Trepçës që kanë të bëjnë me beneficionet që rrjedhin nga përvoja e punës, sigurimi i punëtorëve, pensionimi i përjetshëm invalidor, pensionimi i parakohshëm duke përfituar 70% të pagës së tij. Faleminderit. Ministra e ka fjalën. E nderuar deputete Bytyçi, ju faleminderit shumë për pyetjen, e cila konsideroj që është shumë me rëndësi, për një çështje që është shumë me rëndësi, jo vetëm për kushtet e punëtorëve të Trepçës, por edhe për performancën e Trepçës në ndërmarrje publike. Qeveria e Republikës së Kosovës, gjatësisht Ministria e Ekonomisë, përmes njësisë për monitorimin e ndërmarrjeve publike, në zbatim të ligjit për në ndërmarrjet publike dhe ligjet të Trepçës është e përkushtuar në adresimin e kërkesave të ndërmarrjeve publike. Në kontekst të ndryshimeve ligjore, në fushat si ligji i punës, ligji për sigurimet shëndetësore dhe fushat e tjera relevante, ne jemi të përkushtuar që të ofrojmë kontributin tonë përmes zbatimit parimeve të njëjta në raport me të gjitha ndërmarrjet publike, por duke marrë parasysh specifika sektoriale të ndërmarrjeve siç janë Trepça.
Ne jemi duke trajtuar gjendjen e trashëguar në të gjitha ndërmarrjet publike dhe duke u përpjekur që problemet specifike të të gjithave të trajtohen në mënyrën më të mirë konform legjislacionit në fuqi dhe mundësive bugjetore, por duke u siguruar që dhe zbatojmë legjislacionin në fushën e ndihmës shtetërore që derivon nga marrëveshja e stabilizimit asociimit me BE. Sa i përket punëtorve në ndërmarrjen Trepça specifikisht, unë kam marrë një listë të gjatë kërkesash nga sindikata e pavarur e minatorve Trepça që përfshin mundësimin e pensionimit të parakoshën minatorve me pagesë të një pjesë të pagës bazë nga mosha 50 ose 55 vjeqare, zëvendësimit të punojnësit në prodhim me fëmijët e ti, pension invalidor të përjetëshëm për punëtorët e në Trepça, sigurim të përjetëshëm gjithashtu, njohjen e përvojës punës gjatë viteve 89-99 dhe pension të përhershëm për familjet e punëtorëve të cilët e humbin jetën në vendin e punës. Në mes të muajit tetorun i kam takuar përfaqësuesit e sindikatës bashkë me bordin e ndërmarrjes, ku për sa afërmi jam njoftuar për shqetësimet e tyre dhe pastaj të njëjtat i kemi diskutuar me përfaqësuesit e bordit dhe të menaxhmentit gjatë takimit që kishim në vizitën e Trepç me bashkë me kryeministrin në datën 20 tetor. Gjatë këtyre takimeve ne kemi shprehur gatishmërinë për t'i trajtuar me prioritet posaçërisht çështjet që kanë të bëjnë me kushtet e punës dhe shëndetin e punonjësve në sektorin e prodhimit dhe mundësinë e pensionimit të parakoshëm të tyre. Ne jemi zotuar që do të bëjmë gjithçka për të gjetur zgjidhje të drejtë për punëtorët dhe besojmë që kjo do të ishte jo vetëm në të mirë të tyre, por edhe të përmirësimit të performancës së Trepçës si ndërmarrje. Aktualisht, Departamenti i Minjerave në Ministrinë e Ekonomisë, në bashkëpunim me Njësinë për Monitorim Ndërmarrjeve Publike, janë duke përgatitur një analizë të gjendjes në Trepçë, e cila gjithashtu do të shërbejë në këtë proces. Ndërkohë, unë kam kërkuar nga bordi i ndërmarrjes publike Trepça, bordi dhe menaxhmenti dhe sindikata, në fakt të trijat, që të na paraqesin informata më të sakta për strukturën e punonjësve sipas moshës, gjendjes shëndetësore e tjera, në mënyrë që Po, nëse ka mundësi, po, ka pyetje shtesë me siguri. Zonja Bytyçi, a keni pyetje shtesë? Po? Po, e shoh që paske qenë në vizitë, dështa me thonë që pavarësisht se ju si i keni menduar zgjidhjen e këtij problemi, duhet me shku mi vizitu, jo vetëm fushat, por edhe pas fushatës, dihet që ju kanë protestuar edhe para qeverisë këta, dhe si deputete kërkojnë nga ju që t'i takoni dhe t'i dëgjoni hallet dhe brengat e tyre, për njohjen e pensionit e shumë të tjera dhe bashkë me ne ju japim një zgjidhje për që po përballen minatorët e Trepçës. Faleminderit. Vazhdoni ministre, urna. Faleminderit. Po, i kam takuar, si që thash edhe në zyrën time, dhe pastaj prapi kemi takuar në vizit kur kemi qenë atje, jo gjatë fushatës, unë s'kam qenë në fushatë. Thash që gjithashtu kemi kërkuar prej ndërmarrjes, si dhe prej sindikatës, që të na informojnë edhe më sakt për strukturën e punëtorëve sipas moshës, gjendjes shëndetësore e tjera, të cilat do të jenë kyçe për një planifikim të tillë për ndërmarrjen. Ndërsa ne si qeveri do të formojmë një grup punës teknik ndërministror në përbërjet ministrive relevante si Ministria e Ekonomisë dhe Ministria e Financave, Punës dhe Transpereve, si dhe ekspertëve të fushës, për me analizu situatën dhe legislacionin dhe për dënë pastaj rekomandime për zgjidhjet. Duhet kemi parasysh se kjo është një çështje komplekse e multidisciplinare që prek menaxhimin e burimeve njerëzore, shëndetësinë, mirëqenien sociale, financat publike, andaj zgjidhjet duhet të jenë sistemike dhe të drejta dhe do të marrin pak kohë. Në fund edhe një përpërsëres që do të kërkojmë zgjidhje të drejtë për minatorët brenda legjislacionit në fuqi, por do të shqyrtojmë edhe rishikimin e legjislacionit nëse kjo është e nevojshme për të arritur këto. Faleminderit. Tash deputeti Arjeta Rexhepi e ka një pyetje për Ministrin e Kulturës, Hajrulla Çeku. Faleminderit i nderuar i kryetari i kuvendit, i nderuar i kryeministër Kurti, kabinet qeveritar, të nderuar deputet, të dashur qytetar. Në kuadër të pakus në ngjalljes ekonomike, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit ka bërë thirrje publike për ofrimin e mbështetjes financiare publike për OJQ të fushës së sportit.
për financimin e projekteve, programeve të OJQ-ve në Departamentin e Kulturës dhe Trashëgimisë Kulturore. Për financimin e projekteve të individëve në Departamentin e Kulturës, për financimin e projekteve në zbatimin e objektivave, rritja e përfshirjes së të rinjëve në tregun e punës përmes edukimit jo formal, për mbështetje financiare individëve në fushën e sportit, për mbështetje financiare për sportistë, balerinët dhe valltarët, për shërimin dhe rikuperimin e lëndimeve e tjerë. I nderuari ministër, a mund të na informoni si ka shkuar ky proces, si është bërë vlerësimi dhe përzgjedhja e përfituesve dhe cilat do të jenë mekanizmat e monitorimit të përfituesve të mbështetjes financiare? Ministri Çeku e ka fjallën, më rëndë. Të falënderit kryetar, e nderuara deputete Rexhepi, ju falënderoj për pyetjen. Nga pakoja ringjalljes ekonomike, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit ka ndarë mbështetje financiare deri tani në vlerë 5.2 milion euro për afër 1.000 përfitues nga Komuniteti Kulturor, Sportiv dhe Rinor i Kosovës. Kësaj radhe, ka ndryshuar modeli i thirrjes ku për secilën thirrje në secilën fushë të ministrisë ka pasur specifikacione të detajuara të objektivave të thirrjes të cilat kanë qenë të bazuara në programin e qeverisë dhe në programin e Ministrisë Kulturës. Ndryshe nga herat e kaluara, Ministria për herë të parë ka hapur thirrje publike për subvencionim në fushën e sportit, si dhe ka hapur thirrje të përbashkët për fushën e kulturës dhe trashëgimisë kulturore dhe për rininë. Të gjitha aplikimet janë vlerësuar sipas kritereve të përcaktuara, duke konsideruar përmbushjen e objektivave të thirrjeve publike, aspektin përmbajtësor të projekteve, planifikimin profesional të buxhetit dhe kapaciteteve për zbatimin e këtyre projekteve. Përfitues të programit të ringjalljes janë 181 organizata kulturore, 300 artistë dhe profesionistë të artit, 214 klube sportive, 25 federata sportive, 197 sportistë dhe profesionistë të sportit dhe 43 organizata rinore. Përsa i përket monitorimit të projekteve përfituese, mekanizmat e monitorimit janë të përcaktuar me rregullore. Ministria ka hartuar kalendaret e të gjitha projekteve fituese nga secili departament veç e veç. Të gjitha projekte do të monitorohen në teren dhe në bazë të raportimeve financiare dhe përmbajtësore për realizimin e aktiviteteve. Monitorimi do të bëhet nga zyrtarët për katës të ministrisë. Kujtojmë se në bazë të rregulloreve në fuqi, të gjithë përfituesit janë të obliguar të raportojnë mbylljen e projekteve në afatet të caktuara kohore. Në rastin e kësaj thirrje, pra të këtyre thirrjeve të pakos së ringjalljes, të gjitha projektet duhet të mbyllen deri në muajin qershor të vitit 2022. Në të kundërtën, organizatat dhe individët përfitues me automatizëm e humbin të drejtën e përfitimit nga thirrjet e ardhshme të Ministrisë së Kulturës. Ju falënderit. Deputete Rexhepi, a ke pyetje shtesë? Mirë. Tash, deputetja Melinda Sadiku e ka një pyetje për ministrin Liborna Liu, por ministri nuk ndodhet tash në seancë. A e shtyni pyetjen? Mirë. Po ashtu, Labino Demi Morteze e ka pyetjen për të njëjtin ministër, i cili nuk ndodhet këtu. Deputetja e ka fjallën. Faleminderit për fjallën, kryetar, i nderuar kryeministër, ministra, të nderuar kolegë deputet, me gjithë prezencën arsyeshme të mungesën arsyeshme të ministrit Aliu, po lexoj pyetjen për t'i dhënë rëndësinë e posaçme që ka kjo çështje, ngritja e kësaj çështje dhe shpresoj shumë që pastaj ministria me në kryeministrin Liburna Aliu ta trajtoj ashtu siç duhet. Kjo çështje ka të bëjë me banorët e pakt të fshatrave të thella që shtrihen në lindjet e komunës së Dardanës apo Kamenicës, përkatësisht fshatrave Shipashnice Epërme, Vriçet, Sedllor, Lajçeç, Desivojc, Tërsten dhe Veleglov. Banorët e këtyre fshatrave në formë të organizuar dhe të mbështetur nga banorë tjerë të kësaj jone që jetojnë edhe në diasporë të organizuar në forma të ndryshme përmes OJQ-ve, kanë shprehur indignatën e tyre për mos përfillje asnjëherë nga qeveritë drejtanëshme as për punët bazike infrastrukturore, e që do të po ju pamundson atyre banorëve të këtyre fshatrave dhe familjarëve të tyre që t'i bëjnë edhe vizitat esenciale apo të lëvizin me makinat zakonshme e në kushte më të sigurta.
Me këtë rast, banorët e fshatrave të kësaj ane kanë organizuar dhe peticion të cilën e kanë dorëzuar në arkivin e Ministrisë së Mjedisit, planifikimit hapësinor dhe infrastrukturës, në shenjë alarmi që qeveria aktuale të ndërmarrë hapa konkret. Rrugët e këtyre fshatrave, rrugët e përmendura, nuk janë rrugët që mbikëqyre nga komuna, andaj presin edhe mbështetje nga Ministri Aliu dhe Ministria Përkatëse, që të bëjnë zgjidhjen e duhur dhe të mundësohet qarkullim i rregullt i zakonshëm banorëve të kësaj zone. Faleminderit shumë. Mirë, edhe tash deputeti Enver Dugolli e ka një pyetje për Ministrin e Mbrojtjes. Faleminderit. Zoti kryetar, nderuar kryeministër Kurti, kabinet qeveritar, të nderuar koleg deputet. Ditë më parë në media ndërkombëtare, por edhe në ato vendore është publikuar raporti i organizatës Transparency International Defense and Security rreth nivelit të korrupsionit brenda sektorit të mbrojtjes në shumë vende të botës. Në këtë drejtim, edhe sektori i mbrojtjes i Republikës së Kosovës ka qenë subjekt i vlerësimit dhe është kategorizuar me nivel të lartë të korrupsionit në sektorin e mbrojtjes. Pyetja është kjo, zoti ministër, unë e di se raporti në fjalë ka të bëjë me vitin 2018, 19 dhe 20, por më intereson çfarë veprime do ndërmerr ministria në adresimin e kësaj të gjeture, e cila është gjithsesi shqetësuese të marr parasysh nivelin edhe jetëgjatësinë e Ministrisë Mbrojtjes dhe Forcës Sigurisë Kosovës, e cila është që nga viti 2018 me ligjet aktuale. Ministri Mehaj e ka fjallën. Faleminderit kryetar, nderuar kryeminist, kabinet, faleminderuar deputet, që si dini ai raport është për vitit e kaluar 2019-2020 dhe nuk i përket vitit 2021. Ne kena shërtu raportin, tana masa si kërkohet për mes raportit edhe ndryshimet, po edhe auditimit si kërkohet, do meren edhe janë në shërtim e sipër. Ka që muna për momentin, po ne do i këqyrim shdo nevojës të është për përmërsimin e gjendjes në tana aspektet, jo vetëm në ato, po edhe në tana legislacionit sa përket Ministrisë Mbrojtjes. Ju faleminderit. Deputeti Dugolli, a ke pyetje tjetër shtes? Jo, vetëm falenderoj ministrin, por gjithsesi që e ftoj edhe presë që nga ministri e ministria që të ndërmorin hapat e duar, sepse një fjalë e popullit thëtë që në koftë hangër pitja të pësia ka metë ata njerëz që vërtet nuk kanë performu mirë dhe si rezultat i veprimeve tyre jo duara reflektën edhe raporti i kësaj organizate, besoj që duhet të trajtohen në të ardhmen për të mirën e ushtrisë dhe për të mirën tonë si shtetë. Faleminderit. Tash deputeti Enver Haliti e ka një pyetje për ministrin Elbert Krasniqi. Faleminderit kryetar, kryeministër, kabinet qeveritar, nderuar kolegë deputet. Republika Kosovës është vend i vetëm në rajon i cili ka një sistem të menaxhimit të performancës, duke rritur në këtë mënyrë llogaridhënien, transparencën dhe punën e komunave dhe nxitjen për ofrimin e shërbimeve më cilësore për qytetarë. Së fundi Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal ka financuar komunat e Republikës së Kosovës në projekte të cilat kanë për qëllim përmirësimin e jetës së qytetarëve përmes programit të grantit të performancës, programit komunal për zhvillim socioekonomik dhe përmes projektit Komunat për të rinjët në Kosovë. I nderuar ministër, cila ka qenë performanca e komunave deri më tani dhe çfarë kritere janë aplikuar në ndarjen e këtyre granteve për të cilat i cika më lart? Faleminderit. Deputeti Krasniqi përgjigjet. I nderuar kryetar, kryeministër, të nderuar deputet, deputet Fanderis për pyetjen, paraprakisht ju tregoj që performanca e komunave e cila është nda edhe granti performancës është gjithmonë për një vit mbrapa. Do thotë në momentin kur unë kam pranuar detyrën si ministër e kam gjetë një proces dhe atë proces unë nuk e kam ndalë si kur se ministri para prak, mirë po e kam vazhdu, që ka është në rëndësit teksohet që për pas standarteve
të parapara për matjen e performancës që 19 fusha dhe 119 kriterje në dhe disa nën kriterë të tjerë cilat kanë bëjnë me shpenzimet e komunave. Ne si qeveri kemi procedu ligjin për matjen e performancës të komunave edhe aktualisht ndarja e re e grantit e performancës dhe performanca komunave do të bazohet edhe në ligjin cilin e kemi nisë për kuvend. E rëndësishme shumë është që granti performancës ka morë mbështetje të jashtëzakonshme nga donatorët, nga 3.4 milion euro sa ka qenë këtë vit shuma totale, vitin arshëm do tjetë 8.5 milion. Ju falënderoj. Deputeti Aliti, a ke pyetje shtesë për ministrin? Rregull, tash të gjitha këto që u bën pra ishin pyetje nga seanca e kaluar. Tash kalojmë në pyetjet të cilat parashtrohen për herë të parë në këtë seancë. Dy janë për kryeministrin Albin Kurti. Të parën pyetje për kryeministrin e bën deputeti Hysen Berisha. Nëruar kryeministër, për shkak procedimit burokratik që kanë pyetjet, po kalojnë temat, por ka masën 20 vite që dukuria për cilën e kam shtruar pyetjen ka hyrë në fjalorin e përfaqësuesve politik të cilët si duket mungesë në vizionin politik për atë për çka përfaqësojnë, atëherë po merren vazhdimisht me të vrarët, me çështjet se kush i ka vrarë dhe asnjë se është angazhuar për zbulimin e këtyre vrasjeve. E fundit ka qenë ajo për Leonidasit e u qëkes që pëmbanë në burgjët e Macedonisë së Veriut. Jo për shkak të retorikës suaj në fushat elektorale për të vendosur drejtësi për qeshtjen e tyre, por pyetja ime konsiston atë se qëfar qëndrimi mbani rreth rastit Kumanovës, a jeni angazhuar ju, Ministra Drejtësisë apo dhe Presidentja, në bisedimet dhe raportet me homologët tuaj atje, që për të krijuar mundësinë që të burgosit kosovarë në Maqedoninë e Veriut të kthehen dhe të mbajnë burgun në Kosovë. Faleminderit. Kryeministri Kurti e ka fjalën për përgjigje. Ju faleminderit për pyetjen deputeti Hysen Berisha. Fillimisht më lejoni të njoftoj se transferi i tyre bëhet individualisht dhe jo në grup, po ashtu procedura e transferimit fillon me kërkesën e personit që është në vuajtje dënimit. Deri më tani nuk kemi njoftuar që është bërë zyrtarisht një kërkesë e tillë. Pra nëse një shtetas i Kosovës i ka shprehur interes palës dënuese Maqedonisë së Veriut për të transferuar në Kosovë, ajo palë e njofton palën zbatuese në këtë rast Republikën e Kosovës, por sa vendimit këtë marë formë të prerë. Mirë po, rasti Kumanovës aktualisht është në Gjykatën Supreme, pra ende nuk ka përfunduar. Ministri dhe zëvëns Ministri Drejtësisë i Maqedonisë e Veriut kanë qenë në vizit zyrtare në Kosovë para 4 muajve, e po ashtu në të ardhme në afer dhe të ketë edhe një vizit në kohjen e kundërt. Në takime që kemi pasur, ne kemi ngritur edhe këtë çështje për ta diskutuar, mirë po duhet ta kuptoni që për çështjen e transferimit, si që thash më herët, rosti Kumanovës ndodhet në Gjykatën Supreme. Ndëruar e deputet, a ke pyetje shtesë për kryeministrin? Po, urna? Insistimi është në atë se qka është bërë që ata të mos cilësohen si terrorist, sepse në këtë son, në këtë kuvend është debatu në këtë fush, edhe dyta, tash një sugjerim përgjithshëm, ndoshta zotit Zemaj nuk i pëlqen, por librat e shenjt profetikisht na ozojnë mos përfitojnë mbi fatkesin e tjetrit. Në qofë se na me miskinizm po plotësisht të drejt i kemi integruar shumicën e fëmijëve tyre apo dhe prinderve në këtë kuvend, kjo i ka sjell në situatë hendikepuese për të kërkuar drejtësi. Unë kisha kërkuar që të mos lëndohen ma shumë as Leonida Tizeu që kësë që mbanë në burgjët e Macedonisë Veriut dhe as familjet e të vrarëve enigmatikisht
pas lufte. Ata kanë nevojë për drejtësi dhe kjo drejtësi vendoset përmes të vërtetës. Por ne duhet të kemi Kryeministri Kurti. I nderuar i deputet Berisha, epitetin e pa drejt terrorist e ka thën kolegja juaj, ndërkaq që ju tash kinse po brengoseni për djemët e Kumanovës që mbohen në burg atje. Populli ynë e ka një fjalë të urtë për këtë shprehje e për këtë sjellje tuajën, por atë unë juve sot këtu s'po ja them. Është koha e pyetjeve parlamentare. Kjo para shtrane s'ka për men kur farem nga kryeministri. Fjala tash është Palekaj ka pas një pyetje për kryeministrin, por nuk paska ardhur Palekaj. Tash kalojmë të pyetjet për ministrat. Tri pyetje i ka Hekuran Murati. Pyetjen e parë ja bën deputeti Fridon Lala. Faleminderit i nderuar kryetar, i nderuar kabinet qeveritar, të nderuar kolegë deputet, të dashur qytetar të Republikës Kosovës. Në seancën e 7 kurrikut e kam rritur shqetësimin tim lidhur me projektin e ndërtimit të 273 shtëpiave për pjesëtar të komuniteteve jo shumicë në Kosovë, projekti nisur në kurrik të vitit 2019 e fatkeqësisht i papërfunduar edhe pse në bazë të kontratës kontraktori supozohej të përfundonte punimet në afat brenda 180 ditë pune. Jemi të vetëdijshëm për shqetësimet reale të ngritura gjatë procesit, ndarja pamjaftueshme e mjeteve për ndërtimin e një shtëpie, mos respektimi kritereve për listën përfituese, presionet politike të përvaçuesve të asaj kohe, devijime të tjera të cilat i kemi evidentuar nga vizitat në terren dhe nga bisedat me përfitues. Sidoqoftë, familjet e përfituesve nuk duhet të paguajnë asnjë çmimin e këtyre parregullsive. Tash e dy vite, disa nga këto familje që jetojnë në kushte shkaqmërisht të varfëra kanë ngelur në qiell të hapur apo mezi po i mbledhin të hollat për të paguar qirat. Kjo nga se ata ishin premtuar që shtëpia do t'ju realizojnë brenda disa javëve, pa hirë në dimër të vitit 2019. Ne duhet të gjejmë dhe ndjekim të gjitha mënyrat ligjore për të adresuar parregullsitë, mirë po nuk guxojmë të lejojmë shtyrjen tutje të këtij procesi. Andaj, i nderuar ministër Murati, i vetëdijshëm për angazhimin tënd në proces dhe për interesin tënd në përfundimin e procesit të mirë të përfituesve, vlerësoj që është e nevojshme që në këtë fazë të kumtohet ngjecja dhe progresi përfituesve nga ana juaj si ministri i linjes. Ku ka ngecur procesi, a ka progres apo rrugdalje potenciale të iduar gjatë këtij procesi dhe a kemi hapësirë për një zgjidhje inovative të këtij problemi të cilësuar kaq kompleks. Faleminderit. Ministri Murati ka fjalën për përgjigje. Faleminderit për pyetjen e nderuar deputet. Në lidhje me çështjen e fjalë, pra siç e thatë ju, bëhet fjalë për 273 shtëpi që kanë qenë planifikuara dhe të prokuruara të ndërtohen për antarë të komunitetit, të komuniteteve jo shumicë, të cilët janë në gjendje të vështirë ekonomike. Çfarë ka ndodhur është se ka pasur një prokurim i cili as për së afërmi ndoshta me çmimet e tregut nuk do të mund të imbulonte, pra çmimet për ato 273 shtëpi. Pra prokurimi është diku rreth 3 milion euro, që i bie mesatarisht afër 19.000 euro për shtëpi. Është bërë prokurimi. Gjë që është shumë jo realist, me gjitha të ndërja asokohen nga Ministria Punës dhe Mirëqenjes Sociale, është shpërblyer dhe i është dhënë një kompanie e cila deri më tani ka marrë 2/3 e vlerës, pra si kompenzim, për kundër faktit, pra kur them deri më tani, them deri kur e kemi marrë ne qeverisin. Kanë qenë të disbursuara 2/3 e mjeteve për kundër faktit që nuk ishte dorëzuar as edhe një shtëpi e vetme. Pra ka pas raporte të progresit në ndërtim, gjoja se ka, janë ofër rrëth përfundimit pra shumë shtëpi, mirë po asë një shtëpi nuk është dërzu. Unë vazhdimësi, në bashkëpunim edhe me deputet, edhe me ju, por edhe me antarë tjertë kabinetit, kemi synu që ti gjemë një zgjidhje këti problemi me gjitha të, si që thatë edhe ju shohë që ne ndoshta duhet t'i trajtojmë edhe veç mas të dy qështje. Pra në njërën anë,
sigurohemi që si qeverit marrim një vendim shumë shpejt, që ato familjet mos mbesin pa kulmi kokë, e në anën tjetër paralelisht pra të merremi edhe me procesin dhe me parregullësit që kanë shoqëruar atë proces. Kështu që keni përkushtimin dhe zotimin tonë që si qeveri do të adresojmë këtë çështje shumë shpejt. Deputeti Lala, ke pyetje shtesë për ministrin, në rregull? Pyetja tjetër për ministrin bëhet nga deputetja Blerta Deliu Kodra, për të njëjtin ministër e ka pyetjen për ministrin Ekuran Morati. Faleminderit zoti Konjusa. E para me që smudha e drejta e fjalës dhe kryeministri u largu, iku sipërherë nga kjo sallë. Unë do të them që sot u vërtetua kush ka qenë makineria manipuluese, sepse e saktësoj qartë kryeministri me manipulimet që armata e udhëhequr prej tij i ka bërë gjatë gjithë kësaj kohe. Kështu që unë konsideroj që këto argumente nuk duhet asesi të vinë me këtë manipulim që bëri aje që sot e lëshoj salën pa e marë përgjigjen nga onë. Të mos vijet mos manipuloj, sepse po i ngërsen ata që i ka prapa, që të veprojnë ashtu si që kanë vepru për herë. E pyetja ime është për zotin Hekuran Murati. Zotin Ministër, tash e sa vite punëtorë të administratës të larguar do në shumë në vitet e 90-ta, vazhdojnë që të përbalen me mos njohjen e punës dhe të marrin vetëm pensionin e pleqëris. Unë kam pas rast edhe në të kaluarin edhe tash që ti takoj disa prej tyre dhe të marrë, po e them, përgjigjet ose kërkesa që ata i kanë për t'i adresuar në parlament si shqetësim. Pyetja ime sot është, a ka ndonjë plan qeveria e Kosovës që të bëj procedimin e ligjit për njohjen e përvojës punës për punëtorët e administratës të larguar nga puna prej masave të dhënshme të Serbisë në vitet e 90-ta? Natyrisht që rregullimi i kësaj çështje është shumë i rëndësishëm për qindra punëtorë, cilët janë të dëbuar dhënshëm dhe do doja di nëse qeveria ka ndonjë plan për këtë problematik. Ministri Murati ka fjallën për të përgjigjur në këtë pyetje të deputetës Blerta Deliu Kodra. Faleminderit të nderuar kryetar. Në lidhje me pyetjen që ushtrua, ne si qeveri kemi planifikuar që vitin arshëm pra të fillojmë një reformë, siç e kam thënë edhe disa herë, edhe për çështjet tjera të ngjashme sa i përket sistemit dhe skemave pensionale në Kosovë, që të fillojmë dizajnimin e një reforme pensionale e cila do të adresonte pra gjitha kategoritë në mënyrë të përnjëhershme. Me qenë se problemi që përna ndodhë është në të kaluarën, nga përvoja ka pas këso ndërhyri individuale, pra për skema individuale, dhe pa e trajtuar si të tërsishme, pastaj ka ndodhë dhe anomalit të tila, si kur kjo apo si kur edhe tjera që shumë her janë ngritur në këto seanca. Pra plani është që vitin artë shumë të filloj me këtë reform në mënyrë që se cili pension, pra të jetë një pensioni dinitet shumë dhe në raport edhe me kontributin dhe i shoqërisë. Deputete e nderuar, a ke pyetje shtesë për ministrin Murati? Jo, zoti kryetar, ndoshta veç po e them edhe njëherë për shkak se e di që e kanë shqetësim shumë qytetarë të Republikës Kosovës, pra po e them që të mos nëse bëhet një iniciativë ose nëse ka ndryshime në ato që i përmend, argumentet cilat i përmendi ministri është që të jenë përfitues, po e them të marrin edhe pensionin e pleqërisë dhe të rregullohet kjo çështje edhe për qindra, mira, po e them, personat të administratës cilët janë larguar dhënë shumë nga puna. Unë besoj që ne do të kemi mundësin edhe si deputet që të trajtojmë bashkarisht në kuvend dhe të regulojmë një herë për gjithmonë këtë diskriminim që ju bëhet qindra mire qytetarve të Republikës dhe Kosovës. Mirë, edhe pyetja tjetër për ministrin Murati është nga deputeti Visar Korenica. Faleminderit, kryetar. I nderuar ministër, puna e të zgjatur, puna pa orar të caktuar, shkëputja një anshme e kontratës pa paralajmërim, mungesa e sigurisë fizike në punë, mungesa e kushteve minimale të punës dhe lëndimeve në vendin e punës, pastaj mos kompenzimi për punë gjatë vikendeve apo festave, vënesa në pagesën e pagave, pastaj mos pagesa e kontributeve pensionale apo pagesa me para në dorë, janë disa prej problemet e cilat i shqetsojnë punëtorë në sektorin privat dhe për dadhim, shkeljet në sektorin publik janë kryesisht të lidhura me parregullësit në konkurset publike, mungesën e transparencës, punësimin mbi baza partijake dhe nepotizmin. Në këtë këndvështrim,
E gjithë ky problem është shkaku i mungesës së inspektiveve të rregullta dhe sistematike nga shteti, e që padyshim është ndër faktorët kryesorë që ka shkaktuar këtë gjendje. Përmirësimi i shëndetit dhe sigurisë në punë përbën një nga zotimet e qeverisë Kurti, pra qeverisë Kurti 2, i artikuluar edhe në planin e veprimit ERA 2, i cili u miratua së fundi edhe në kuvendin e Kosovës. Për më tepër, një ndërmasat e këti plani është që të bëhet rritja e numrit e inspektorëve për 20 inspektorë. Inderuar minister, për kundër këtyre planifikimeve, buxheti i inspektoriatit të punës në kuadër të projekt buxhetit për vitin 2022 miratuar nga qeveria e Kosovës është para parte jetë 790.632 euro, pra nuk është përfshirë ky numër prej 20 inspektorëve. Pyetja ime qëndrona se si do të veprojmë tutje në pjesën e parë të vitit 2022 dhe si është planifikimi, sa është numri i inspektorëve që pritet për vitin 2022. Faleminderit. Ministri Murati ka fjalën për të përgjigjur. Faleminderit për pyetjen, i nderuar deputet, në lidhje me çështjen e të drejtave të punëtorëve, sidomos sektorin privat, sepse këtu çdo herë pra shumicën e rasteve po flitet për sektorin publik, por megjithatë edhe ne si qeveri mendojmë që problemet kryesore janë sektorin privat, sa i përket shkeljes së të drejtave të punëtorëve. Ne kemi ndërmarrë tashmë disa hapa si qeveri, që prej marrjes mandatit pra kemi filluar një fushatë edhe të formalizimit prej administratës statimore, por në anën tjetër kemi kërku edhe angazhim shtesë prej inspektoratit punës. Në aspektin tatimor, me masat që kemi ndërmarrë si qeveri, në masën 1.2 nga pakë e ringjalles ekonomike, kemi dikurat 3.500 të punësuar të formalizuar, dhe kemi edhe një fushat tjetër nga administratat tatimore që tashmë ka fillu përsaj përket identifikimit të punës së padeklaruar, pra kur punëtori nuk është i regjistruar dhe nuk ka kontrat pune. Pse po e theksoj këtë? Sepse është shumë e rëndësishme që në mënyrë që të realizohen të drejtat e një punëtori të ketë kontratë pune. Përndryshe çdo herë është argumenti që ai punëtor nuk punon këtu. Do thonë mund të iket me këtë argumentim edhe para gjykatës, para çdo instance që punëtori s'ka qenë i angazhuar apo ka qenë përkohësisht dhe e lejon këtë evitim. Pra, synimi ynë është që fillimisht sigurohemi që punëtorët pajisen me kontrata pune, këtë po e bëjmë paralelisht edhe me administratën tatimore, por edhe me inspektoratin e punës do të jetë synimi i njëjtë. Në gjashëm me administratën tatimore do të ndryshojmë edhe sistemin e deklarimit të punëtorëve, pra jo që deklarimi të bëhet pas përfundimit të muajit parë, po që të bëhet paraprakisht, pra para se t'ja filloj punëtori i ri punën, të deklarohet në sistem që ky punëtor është duke punuar këtë firmë. Mënyrë që kur shkohet për inspektim, të mos jetë prapë arsyetimi që punëtori ka fillu para një jave, pra ndaj nuk e kemi regjistrua se si ja kemi dhonë kontratën. Sa i përket inspektoratit punës, synimi është të rritën kapacitetet në mbledhen e fundit të komisioni që kemi pasur, pra ka pas propozim që të shtohet numri për 50 inspektor, mirë po për fat keq nuk kishte mbështetjen, ose nuk kishte mbështetje të mjaftushme në komision që të shtohet numri, e që po shpresoj që kjo gjë të bëhet në seancën e leximit të dytë të buxhetit, meqense kemi pas praktikë edhe në të kaluarën kur gjatë leximit të dytë pra janë propozuar, duke shmangur rregulloren e punës kuvendit, janë propozuar amendamente përkatëse, e sidomos tani që po besoj është në të mirën edhe të punëtorëve që punojnë sektorin privat. Nderuar deputet, a ke pyetje shtesë për ministrin? Jo, kryetar. Mirë. Ta është dalim të pytjet të cilat i drejtojnë Ministrit të Shëndetësisë, Rifat Latifi. Dy pytjet janë prej deputetit Bekim Haxhiu, po me sa po e vrej, deputetit nuk ndodhet në salë, kështu që kalojmë të pytjet tjera. Deputetja Ganimete Musliu ka pytje për Ministrin Faton Peci. Faleminderit, kryetar. I nderuari ministër, me datën 25 nëntor kam adresuar çështjen se çfarë po ndodh me thirrjen për grante që është shpallur në janar të vitit 2021 dhe ka përfunduar në mars këtij viti. Me që kam marrë shumë informata nga qytetarët ose kam marrë shumë pyetje prej tyre se nuk e kanë ditë se çka po ndodh. Në atë seancë ju për herë të parë jeni deklaruar që ajo shpallje ose ajo thirrje është anuluar.
Pyetja konkrete për juve, zoti ministër, është kur, me cilën datë është anuluar ajo thirrje dhe pse nuk është bërë publike, sepse ju e dini që shpallja ka qenë publike dhe sipas ligjit edhe anulimi do duhej të bëhej publik. Prandaj qytetarët, të cilët ose fermerët e bujqit të cilët kanë aplikuar në ato gronde e të cilët kanë shpenzuar shuma të mëdhaja të mjeteve buxhetore për të kompletuar lanë të tyne, ende nuk kanë marrë përgjigje zyrtare nga ju. Krejt që ka ata dinë është nga deklarata juaj me 25 nëntor, që thatë se ajo është anulu. Ju e dini që edhe mitësisht ju kam kërku informatën të ma dërgoni për mes e-mailës, për nuk ka marrë asgjë konkrete. Pra ndaj kësha dashtë të di ma saksisht për këtë qështje. Ministri Peci e ka fjallën për të përgjigjur në këtë pytje. Nderuar deputete, faleminderit për pyetjen. Sikur se kam shpjeguar edhe në seancën e kaluar, do thotë vendimi për shpallën e dytë të granteve është anulu. Arsyeja pse ka ardhur deri tek anulimi është paralajmërimi i vlerësimit të zyrës kombëtare të auditorit për shkeljet e evidentuara në proces të vlerësimit edhe të granteve dhe të subvencionit dhe me qëllim të parandalimit të rrezikut të përsëritjeve të shkeljeve të vazhdueshme që kanë ekzistuar në këtë institucion. E para, e dyta, nuk është e vërtet që për herë të parë kam diskutu, gjitha vendimet që unë i marë si minister bëhen publike në web faqen e ministrisë e disa për tyre edhe i bëj publike. Ndërsa në një numër të konsiderushum të intervistave që i kom realizu, përveç që vendime është publik, unë e kam bëtë qartë dhe thëtë që shpallja e granteve të pjesës e dytë, përshka këse programi për grante 2020-2021 është ka qeni ndarë në dy faza dhe faza dytë është anullu për arsyet e lartë cekura. Dhe përveç zyrës kombëtare të auditorit, e cilë ka ofru pjesën e paralajmërimit për rrezikun e vazhdimit të shkeljeve, dhe tëtë është tashmë evidente që, ose me thonë është sekret publik, që shpesh herë mënyra përfitimit të granteve në Ministrinë e Bujqësisë ka qene paracaktuar, ku paraprakisht i është ditë se cilët janë individ dhe autoritetet ku duhet me shku edhe me u drejtu në hartimin e programeve si kush për aplikimin e ministrisë, si kush për përfitim Ministrinë e Bujqësisë. Kjo praktikë tashmë nuk ekziston, rrjedhimisht është dashtë për këto arsye, po edhe për të mundësu shpallin e programin të pagesave direkte për vitin 2021, për çka ju vetë keni qenë njëra prej deputeteve që i keni shtru nevojën e që duhet të ketë edhe program pagesave direkte për vitin 2021. Deputete Musliu, a ke pyetje tjetër për ministrin, pyetje shtesë? Faleminderit kryetar, ministër, po mundona me thjeshtësu edhe ma shumë, se diçka nuk është si e kam kuptën që ka po pyës. Nuk për lypi arsyet pse është anullu, është e drejt që ju e keni vendos me anullu. Me intereson me ditë shkurt dhe sakt, me cilën datë është anullu, është marë vendimi për anullim, dhe me cilën datë është publiku si pas juve dhe ku është publiku, sepse fermeret këtë pyetje ma bojnë vazhdimisht. Do thëtë, kur është anullu, me cilën datë, në basë protokollit lutem, dhe ku është publiku, me cilën datë është publiku dhe ku është publiku, sepse fermeret nuk kanë njohuri për anullimin e kësaj thirje, përveç atë ditë kur jeni deklaru në seancë. Shumë thjeshtë dhe shumë shkurt pa arsytime sepse. Nuk më interesojnë arsytimet pse. Më interesojnë data e saktë, kur është anullu dhe kur është shpallë. Faleminderit. Po, fjallën ministri e ka tash, ju lutem. Nderuar deputete, juve mune mos më interesu arsytimet, po mu më interesojnë shumë arsytimet. Edhe vendimi për anullimin dhe të të ka ndodhë në muajin korek, ndërsa vendimi është publik në web faqen e Ministrisë Bujqësisë. Futu ato edhe e gjem pjesën e vendimit. Qëtë si ju lutem, ta shkallojmë në pyjtje tjera. Ganimete, ta shpyjtje në ke për Liburnin, më falë. Sështë, po, ministri, në regullë.
Tash janë dy pyetje për ministrin e punëve të brendshme. A don me lexu pyetjen për Liburnin? Urdhno. Faleminderit kryetar, pyetja e dytë ishte për Liburn Aliun. Çështja ka të bëjë me segmentin e rrugës Mitrovic-Prishtinë, konkretisht në Mazget, ku është prish prej janarit, që 12 muaj që ndrën rruga ashtu. Kam dosh ta di për i ministrit se çka është duke ndodhur me këtë çështje, po me që nuk është ministri këtu, për shkak të interesit e qytetarëve, unë do t'ja bëj pyetjen direkt në seancën e radhës. Mirë, faleminderit. Tash, dy pyetje i drejtohen ministrit të brendshëm. Pyetjen e parë ja bën deputeti Mefail Bajçinovci. Faleminderit kryetar, i nderuar i kabinet qeveritar, të nderuar deputet, zotë ministër. Kam një pyetje sipas raportit të shoqërisë civile dhe drejtat e njeriut, gjatë vitit 2020 Inspektorati Policor i Kosovës ka pranuar 1658 ankesa. Shifër, kjo që është për 15% më shumë se në vitin 2019. Nga 1658 ankesat, 35% janë dërguar për hetime penale në departamentin e hetimeve, ndërsa 65% e tyre u proceduan si çështje disiplinore nga divizioni i hetimeve të brendshme. Në vitin 2020 janë bërë kallëzime penale në 82 raste të hetuara nga Inspektorati Policor i Kosovës. Nga këto 82 raste, 23 kishin të bënin me kestrajtim dhe 9 kishin të bënin me dhunë në familje. Zoti Ministër, çfarë politika të veprimit jeni duke ndërmarrë për të ulur këto shifra brenguese e që shpesh po i shohim në media? Faleminderit. I nderuar deputet, faleminderit për pyetjen. Inspektorati Policor i Kosovës pa dyshim se ka një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm në identifikimin dhe hetimin e shkeljeve të kryera nga zyrtarët policorë. Lidhur me veprimet e ndërmarra nga Ministria Punëve të Brendshme, sa i përket adresimit numrit madh të ankesave, ju njoftoj se kemi kërkuar inspektimet veçanta nga IPK-ja për identifikim të çështjeve të ngritura, për mes ankesam nga ona qytetarve, të cilat ju i përmendët tashtë, si për shembul inspektimet të situatav dhe veprimeve të policore lidhur me trajtimin e rasteve të dhunës në familje. Gjithashtu ne jemi në proces të reformës në policinë e Kosovës, për mes të cilës synohet fuqizimi divizionit për hetim dhe verifikim të skaluarës, tashtë të njohura në publik si standardet profesionale në policinë e Kosovës. Kjo bëhet me qëllim që rastet që nuk përmbajnë elementet veprës penale, apo që nuk janë shkelje disiplinore të gradave të larta, të trajtohen si pas standardeve më të larta profesionale. Konkretisht, është duke u bërë restrukturimi për mes rishikimit të regulores për strukturën policore, e cila është në përfundim e sipërt dhe do të ndikoj në adresimin e duhur të ankesave ndaj zyrtarëve policorë. Në vazhdimësi është kërkuar shqyrtimi i rasteve nga menaxhmenti i policisë dhe IPK-s, ku është kërkuar që në përputhje me legjislacionin në fuqi të merren veprimet e nevojshme për zyrtarët që kanë kryer vepra penale apo shkelje disiplinore. Menaxhmenti i policisë, sipas rekomandimeve të IPK-s edhe nga kompetencat e veta, ka suspenduar dhe larguar zyrtarët policor për shkelje të rënda disiplinore dhe dyshime për vepra penale. Në këtë moment, ne jemi në pritje të poashtu të raportit për vitin 2020, i cili do të tregoj një pasqyrë të saktë, të qartë, për trendet e ankesave dhe që do të na mundësoj që të orientojmë veprimet tona në aspektet që ka nevoj për adresim. Ju faleminderit. Deputeti Bajçinovci, a dëshiron pyetje shtesë të bësh ministrit? Minister, faleminderit shumë për përgjigjen. Desha ta bëj një pyetje e cila lidhet prapë me IPK-n, po pak më e përgjithshme është, sa jeni i kënaqur me punën e menaxhmentit të IPK-s, ministër, po në përgjithësi edhe për institucionin, dy fjali nëse ka mundësi. Ministri Sfesla, për këtë pyetje shtesë, fjallën për përgjigje. I nderuar deputet, na në vazhdimësi bëjmë evaluimin e performancës gjitha agjensive të Ministrisë Punëve të Brendshme, që rikujtoj janë 8 agjensi,
Në këto evaluime, normalisht që ne kërkojmë gjithmonë më shumë punë, më shumë saktësi, më shumë efikasitet dhe eficiencë. Nuk mund të them se jemi të kënaqur për agjencitë, edhe nuk jemi të kënaqur edhe për agjencitë për cilën po bëhet fjalë, duke qenë se kemi trashëguar një gjendje jashtëzakonisht rëndë. Por, kur përmenda reformat, jemi edhe në reformë të Ministrisë Punëve të Brendshme dhe agjencive të saj ekzekutive, të cilat pa reformat do të na sjellin në një situatë plotësisht të ndryshme prej situatës aktuale. Dhe pyetja e fundit për sot, për këtë pjesë për atë pyetje parlamentare, deputeti Enver Dugolli ja drejton një pyetje ministrit të brendshëm, Gjelert Sveshla. Urdhërohet deputet. Faleminderit kryetar, kabinet qeveritar, të nderuar koleg deputet, i nderuar zoti ministër Sveshla. Agjencia për menaxhimin e emergjencave që disa vite radha si ballafaqohet me çështjen rreth statusit të zjarrfikësve. Për pasoj vakumi i institucional i krijuar në mes agjencisë dhe komunave ka krijuar vështirësi të mëdha financiare për zjarrfikësit dhe për pasoj ata nuk kanë pajisje personale të domosdoshme, nuk kanë automjete dhe teknika adekuate për zjarrfikje, nuk posedojnë pajisje të sigurta për punë, pajisje të patestuara dhe të pakontrolluara, nuk kanë uniforma si dhe ballafaqohen me një numër të jashtëzakonisht të vogël të zjarrfikësve. Kontributi i tyre profesional në shërbimin e qytetarëve është dëshmuar ndër vite dhe por i kujtojmë për mobilizimin e kapacitetit profesional të zjarrfikësve të shpëtimit për luftën e zjarrit malore me të cilën u ballafaqua Kosova dhe Shqipëria gjatë këtij viti. Mungesa e vëmendjes institucionale gjatë ndaj gjendjes së zjarrfikësve krijon rrezikon shëndetin dhe jetën e tyre. Prandaj zoti ministër, pyetja është kjo. Çfarë është duke bërë ministria juaj në rregullimin e statusit të zjarrfikësve dhe krijimin e kushteve normale për punë, në shtimin e numrit të tyre dhe në sigurimin e përkrahjes financiare për këtë shërbim? Ministër Sveshla, ke fjalën? Nderuar deputat, faleminderit shumë për pyetjen. Është vërtet se zjarrfikësit janë një kategori jashtëzakonisht me rëndësi, por që fatkesisht në vazhdimësi janë ballafaquar me vështirësi të ndryshme. Nisur nga kjo, kjo kategori ka vëmendjen e shtuar nga ana ime, duke analizuar të gjitha mangësitë, keqpërdorimet, por edhe mundësitë për zgjidhur statusin e tyre një rënon dhe përmirësuar kushtet e punës në anën tjetër. Prandaj në planin e Ministrisë Punëve të Brendshme është reformim rrënjësor i Agjencisë për Menaxhimin e Emergjencave i bazuar në analizat mirëfilltat nevojave. Në mënyrë që zjarrfikësit tanë dhe reaguesit tjerë të parë të jenë në gjendje të përballen në mënyrë efikase me sfidat e tanëshme, por edhe ato të ardhmes, ne kemi filluar të ndërmarrim një varg veprimesh si në vijim. Fillimisht në buxhetin e vitit 2022 është alokuar një shumë për blerjen e pajisjeve për zjarrfikësit në mënyrë që kushtet e punës të përmirësohen në mënyrë imediate. Buxheti për vitin 2022 është rrit për 65% në krahasim me buxhetin e vitit 2021, kryesisht ngritja më e lartë ju përket investimeve kapitale. Gjithashtu janë marrë një sërë veprimesh në rregullimin dhe të kornizës ligjore me qëllim të përmirësimit të statusit dhe të kushteve të punës. Ligji për zyrtarët publik, i cili është në rishikim, do të qartësoj statusin legal të zjarrfikësve. Ligji për paga do të trajtoj problemin e vazhdueshëm të pagave të ulta për zjarrfikësit me qëllim të trajtimit dinjitoz dhe të barabartë për këtë kategori. Ligji për Agjencinë e Menaxhimit të Emergjencave është në rishikim nga grupi punus, i cili gjithashtu do të trajtoj problemet më të theksuara me të cilat ky shërbim është përballur deri më sot, siç është edhe krijimi i mbrojtjes civile. Po ashtu, me kërkesën time drejtuar ministrit të Republikës së Francës, kemi filluar bashkëpunimin e ngushtë me mbrojtjen civile franceze, e cila është një institucion me renomë botërore.
më 15 vjetor, unë do të pranoj zyrtarisht nga ona ambasadores franceze një raport të një auditimi profesional të bërë nga ekspertë të mbrojtjes civile franceze, të cilët zhvilluan misionin e tyre në Kosovë, e që do të jetë një bazë mirë për reformimin e AMS. Për fund, ne kemi parashtruar kërkesën që ti, më falni që ti jemi pjesë e EU Civil Protection Mechanism, gjë që do të na mundësoj të kemi ndihmë nga BE dhe shtetet e tjera të saj, dhe për këtë javën e kaluar kemi marrë një përgjigje pozitive. Shtoja edhe një minut ministrit për ta sqaruar këtë çështje. Ne, siç thash më herët, kemi marrë një përgjigje pozitive javën e kaluar, duke hapur rrugë që të kemi një mision vlerësues dhe më pastaj të finalizojmë aplikimin në këtë mekanizëm të përtrëndësishëm në fushën e emergjencave. Në këtë kuadër, po ashtu duhet përmend edhe marrëveshjet e ndryshme bilaterale me shtetet si të rajonit, po ashtu edhe të Evropës në ndihmë reciproke, gjë që do të përmirësoj punën, por normalisht edhe kushtet e punës për zjarfiksit. Ju faleminderit. Deputeti Dugolli, a ke pyetje tjetër? Pyetje nuk kam, faleminderit ministër, unë po besoj që në kuadrë kësaj reformës për AMEIN do të gjenë zgjidhje një herë për gjithmonë edhe çështja zjarfiksve dhe ai dualizmin mes komunave dhe agjencisë qendrore të emergjencave dhe të uroj sukses e presim sa më shpejt që ligji të na vijë në komision dhe ta trajtojmë. Faleminderit. Mirë, tash po e votojmë vetëm edhe proces verbalin edhe po shkojmë në pushim. Deputet, ju lutem zeni vendet tuaja. Po ju njoftoj pra që kemi të bëjmë me proces verbalet të seancave të mbajtura, të cilat i mbyllëm pra në një seancë të veçantë që e mbajtëm për seancat me pikat të papërfunduara qysh më herët. Pra po flasim për seancat plenarat mbajtura me 16:22 korrek dhe 19:08 tetor. Sa deputeti kemi tash, uloni ju lutem sepse as nuk po e dim se sa jeni në sall. Deputet të nderuar, deputeti Saliaj, deputeti Korenica, uloni në përvendet tuaja. Mirë, nëse nuk ka vërejtje, konstatoj që kuvendi i miratoj proces verbale të seancave plenare të mbajtura me 16:22 korrekt dhe 19:08 tetor, 89 deputet i patëm të praneshëm. Tash, problemi është kështu që për marrëveshjen e parë të cilën e kemi, duhet të shmangje nga rregulloria me 2/3 të pranishmëve,
kështu që ndoshta ta kryjm këtë pjesë e pastaj trajtimin e marrëveshjeve të në pjesën tjetër të ditës, meqense nuk po më duket që kemi kuorum të mjaftueshëm për trajtimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, duhet pak më shumë deputetë që të jenë në sallë. Dëgjoni tash, 89 deputetë janë të pamjaftueshëm. Arbeni për kupton shumë sakt që unë minus 10 i numëroj gjithmonë në kuvend të Kosovës. Mirë, e plotësojmë rendin e ditës dhe pastaj shkojmë në pushim. Të nderuar deputet, Komisioni Funksional për Çështjet e Sigurisë dhe të Mbrojtjes ka kërkuar nga Kuvendi që shqyrtimi projekt ligjit numër 08L073 për ratifikimin e këmbimit notave diplomatike në lidhje me asistencën e ofruar në formë të grantit, si pas aktit për ndihmë të jashme të vitit 1961, dhe aktit për kontroll të shitjeve të armëve mes Republikës Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të bëhet me shmangje nga afatet proceduralet përcaktuara me nenin 56 paragrafi 1 i rregullores së Kuvendit. E ftoj fillimisht kryetarin e Komisionit Funksional, nuk qenë ka këtu, mirë, Enver Dugolli, deputeti, Zëvend kryetari i komisionit e paraqet dhe arsyeton këtë propozim. Faleminderit kryetar. Komisioni për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes në bazë të nenit 60 paragrafi 3 si dhe të nenit 69 të rregullues Kuvendit në mbledhjen e mbajtur me 6/12 shqyrtoi projekt ligji numër 08L073 për ratifikim me këmbimit nota diplomatike në lidhje me asistencën ofruar në formë granti si pas aktit për ndihmë të jashtme të vitit 1961 dhe aktit për kontrol të shqitjes e armëve mes Republikës Kosovës dhe Shtetit Bashkurat Amerikës dhe ka rekomanduar që kë legji përmbush të gjitha kriterit për të miratuar. Andaj kërkojmë që me një votim për shmangin nga procedurat që të votohet me njërë të përshpejtume. Mire, dëgjuat propozimin e komisionit, atëherë hymë në procedurën e votimit, po e përfshim këtë pikë si pikë të radhës të rendit të ditës nëse miratohet. Prej deputetve të Kuvendit, pra me 2/3 e deputetve të praneshëm, ashtu që shë parasha dhe regulorja, 88 deputet jemi të praneshëm të nderuar. Kush është për propozimin e Komisionit për ndryshimin e rendit të ditës? Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Atëherë konstatoj që me 78 vota për, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, Kuvendi e miratoi kërkesën e komisionit për ndryshim të rendit të ditës dhe për fshirjen e kësaj e këtij shqyrtimi të projekt ligjit si pikë të radhës të rendit të ditës, të cilën do ta shqyrtojmë më njëherë pas pushimit dhe këtë seancë vazhdojmë në orën 3.